Tek ditari në këtë pjesë të dytë ku në 120 minuta së bashku me të ftuarit tan do të diskutojmë për shumë çka që përmbledh jo vetëm ditën e sotme, por mbi të gjitha edhe atë që ka ndodhur përgjatë një apo më shumë jave. Në dalemi fillimisht tek turizmi, e them këtë pasi industria zë një vend të veçantë në ekonomik dhe është konsideruar nga qeveria si një nga motorët kryesor në rritjen e vendit. Këto dy ditë në Tiranë ndërkohë bëhet panajiri ndërkombëtar i turizmit, që ka për qëllim të vazhdojë të promovojë vendin si një destinacion për 365 ditët e vitit, duke u përqendruar në turizmin e kohës së lirë, atë të konferencave dhe eventeve të korporatave nga e gjithë bota, turizmin digital dhe turizmin mjekësor, i cili po zhvillohet gjithmonë më tepër në vendin tonë. Ne do të lidhemi në këtë momente me Flora Xhamani Baba, ekspertë e turizmit, drejt për drejt nga mjediset ku po zhvillohet ky event. Faleminderit që jeni me ne. Po. Përshëndetje. Çfarë sjell ky panajir këtë vit? Ju përshëndesim nga panajiri i turizmit këtu në Tiranë. Po. Në fakt risia në vetvete nuk është thjesht e panajirit, sepse panajiri vjen në edicionin e tij të 6 të zhvillimit, por risia është përfshirja e këtij panajiri në javën e turizmit, e cila nisi vjet me akronimin shumë të bukur Festa, që ishte në fakt një përmbledhje e një aktiviteti një javor që solli në Tiranë eksponent të lartë të turizmit që nga organizata botërore e turizmit dhe ministrat e turizmit të shteteve të rëndësishme të Europës, ashtu si do të ndodhe dhe vjet, por le t'i kthehemi panajirit, i cili ka sjellë në Tiranë në sheshin Italia eksponent të rëndësishëm gjithashtu pra tur operator, resorte, hotele, destinacione, qytete, bashki nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Italia, duke e bërë dukshëm një panajir ndërkombëtar dhe në fakt mendoj se Tirana tashmë në turizmin majs ose në turizmin e eventeve është në majën e arritjeve të saj, është një aktivitet ose një, po themi një pjesë e sektorit të turizmit që në gjykimin tim duhet të zhvillohet mirë, edhe po kaq mirë sa në Tiranë, edhe në qytetet të tjera të mëdha turistike të vëndit, për të shtrirë jo vetëm sezonalitetin, por edhe rëndësinë e destinacionit. Në panajir kanë ardhur, le të themi, për të prezantuar ofertën turistike destinacione interesante të vogla dhe të mëdha, të ashtu quajtura vetëm thjesht për shkak të përmasave fizike, siç mund të jenë për shembull Belshi, ka ardhur Himara edhe me grupin e saj interesant polifonik, përveç se me ofertën e saj turistike, po Gradeci, Gramshi, që është gjithashtu një qytet shumë interesant që po zhvillon një ofertë turistike shumë të mirë viteve të fundit edhe me ngritje të strukturave të ndryshme, por nga ana tjetër nuk duhet harrojmë se panajirin e kanë vizituar ose e kanë pajisur me pjesëmarrjen e tyre resorte shumë të rëndësishme shqiptare, të cilat sot po përbëjnë thelbin e turizmit, që është turizmi all inclusive. Një pjesë e mirë tur operatorësh të huaj kanë ardhur për të bërë drejt për drejt marrëveshjet e tyre edhe përmes sektorit B2B, që është në fakt edhe ky një zhvillim interesant i viteve të fundit në turizmin majs në Shqipëri, sepse faktikisht gjithë fuqia ose sekreti i një oferte të qëndrueshme turistike është bërja e këtyre kontratave ose bërja e këtyre marrëveshjeve paraprakisht mundësisht një vit më parë ose shumë në fillim të sezonit turistik, ashtu siç jemi ende paraprakisht, pavarësisht se këto marrëveshje ose këto kontrata nuk bëhen vetëm për sezonin në fjalë, por bëhen për një vazhdimësi disa vjeçare. E drejtë, unë e përmenda pak më herët që turizmi në vendin tonë sa herë përmendim përfshin disa aspekte. Jemi mësuar deri më sot për ato që quhet turizmi dentar. Kemi parë të shumë të huaj që vinë në Shqipëri për këtë çështje, por dua të zgjerohemi pak. Shkojmë te ai turizëm mjekësor. Sa i përqafuar është në Shqipëri ky trend? Është jashtëzakonisht në pozicione të mira, sepse tashmë ashtu siç e theksuat ju nuk mund të quhet më vetëm turizmi dentar, por turizmi mjekësor, sepse të gjitha fashat e këtij turizmi, duke filluar që nga ai dentar, turizmi estetik,
turizmi mjekësor, por edhe turizmi shëndetësor që është i ligjave natyrale. Ka disa sektor që po zhvillohen paralelisht, jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytete të tjera me interes të lartë turistik siç janë Durrësi dhe Vlora për shembull, dhe ne e dimë që konsumatorët numër 1 të këtij turizmi, kryesisht të turizmit dentar dhe turizmit estetik, janë turistët italian, të cilët po vinë në Shqipëri për disa arsye të forta, duke filluar që nga le të themi periudha disa javore për të cilat ka nevojë një trajtim estetik ose dentar, duke e shfrytzuar gjithë këtë kohë për paketa të ndryshme turistike që prekin gjithë Shqipërinë, por nga ana tjetër, lloje të tjera të turizmit janë zhvilluar, siç mund të jetë edhe turizmi rezidencial, nëse do ta quanim kështu, sepse një pjesë shumë e mirë e italianëve dhe tashmë jo vetëm ata që dalin në pension, zgjedhin Shqipërinë për të jetuar si një vend më i lirë, si një vend i qetë, si një vend me klimë të mirë, sepse jo të gjithë turistët italian vinë nga jugu i Italisë që në vetvete ka një klimë si Shqipëria, por vinë edhe nga veriu i Italisë, që është një le të themi një vend me klimë pothuajse të ftohtë kontinentale, për të ngrysur ditët e tyre në Vlorë, në Durrës apo edhe në Tiranë, që është një qytet fare afër bregdetit të Durrësit. Dhe kjo ka bërë që shtrirja e sezonalitetit mos jetë më vetëm në muajt pranverë vjesht, por gjatë të gjithë janarit, shkurtit, dhjetorit, muajve të ftohtë të dimrit, ku presupozohet që nuk ka fare qarkullim turistësh, të kemi rëndom në rrugët e Tiranës, të Durrësit, të Vlorës, të Sarandës, gjithashtu e cila nuk popullohet vetëm me turist italian, por edhe me turist të vendeve nordike, skandinave, turist të vendeve të ulta, dhe kjo ka bërë që qytetet turistike të gjallërohen edhe në dimër. Dhe duhet thënë që është një aspekt shumë pozitiv për turizmin, nëse duam që turizmin ta konsiderojmë vërtet një të ardhur serioze në ekonomi, një të ardhur shumë të efektshme, që t'i shtri, le të themi, të mirat ose benefitet e saj, edhe në përditshmërinë e popullatës së zakonshme që e konsideron këtë turist një klient të kafenes, të dyqanit të ushqimeve, të dyqanit të produkteve estetike ose të suvenireve. Pra, konsumatori që vjen me këto benefite, që qëndron disa javë ose disa muaj në Shqipëri, është tashmë një banor më shumë për Shqipërinë e vogël, që të gjithë e dim, pra siç e dim që po lëndon nga emigracioni në një farë mënyre. Është një prurje që duhet ta konsiderojmë shumë pozitive. Ju përmendët turizmi rezidencial ndër të tjera, që për mua është një term i ri, por ka diçka tjetër që më bëri akoma edhe më tepër përshtypje, teksa po përgatiteshim për të bërë këtë lidhje të drejtë për drejtë së bashku, është turizmi i kohës së lirë. Si ta kuptojmë këtë? Shiko, edhe ky është një term i ri dhe duhet thënë se faktikisht zhvillimet e viteve të fundit janë të vrullshme, madje nuk mund t'i themi më zhvillimet të viteve të fundit, sepse ashtu siç teknologjia lëviz me orë, edhe zhvillimi i turizmit lëviz në mos me orë, me ditë. Pra çdo ditë ka hidhe në treg ide të reja, paketa të reja, mënyra të reja të zhvilluarit të turizmit që e çon vetë turizmin në një nivel tjetër, dhe në këtë suaz mund të flasim edhe për edhe turizmin rezidencial edhe turizmin e kohës së lirë. Vetë turizmi nuk është gjë tjetër vetë se kohë e lirë, pra në gjuhën ndërkombëtare quhet leisure, që do të thotë kalim i kohës së lirë në mënyrë argëtuese. Dhe turizmi i kohës së lirë i këtyre llojeve të turistëve që nuk vinë ekskluzivisht për turizëm, po vinë për biznes, për shembull. Ai ka, pra turisti në fjalë, ka një konferencë disa ditore, ka një trajnim, ka një aktivitet i cili i merr një pjesë të ditës, por jo të gjithë ditën. Atëherë pjesën tjetër të ditës ai kërkon ta shfrytëzojë jo vetëm thjesht për një drek apo një darg diku, por në mënyrë sa më argëtuese. Dhe këtu hyn në lojë këto paketa turistike që quhen ture ditore, ture gjysmëditore, ture disa orëshe, që mund të jenë një walking tour, pra ose një tur në këmbë në një segment të caktuar të një qyteti turistik, e deri tek ture ditore në ditët e lira. Në qoftë se themi për shembull që një turist italian ka ardhur për të bërë dhëmbët, për të rregulluar flokët, për arsye të ndryshme të turizmit estetik ose dentar, ai sigurisht nuk do shkojë në klinikë çdo ditë. Ai ka mjaftueshëm
ditë të lira, të cilat mund të shfrytëzoj, dhe e bukura është se edhe specifika e këtyre ditëve të lira nuk është, le të themi, thjesht një ide që ti mund të propozosh atij një paketë ala vjen nga Tirana në Sarandë apo në Tropoj. Specifika e këtyre ditëve është e tillë që atij ti përshtatet jo vetëm me ditët e pushimit, por edhe me mënyrën, me gjendjen e tij shëndetësore ose me gjendjen e tij fizike, duke e çuar pikërisht në ato vende ku ai ka më shumë nevojë ose ku mund të duket e përshtatshëm. E drejt, dhe me qenë se përmendu turizmin dëmtar, unë shoh të paktën aty në terrenin ku banoj shumë të tillë që nginjen duke provuar byrekun apo edhe sanduiqet e ndryshëm, por nga ana tjetër, ata sillin të hollat e tyre në përmjet regullimit të aparatit të gojës. I fusim këta turistne tek ata të lirët, apo elitarët që kryeministri ka kërkuar gjithashtu industrisë? Shiko, ata nuk janë as turist elitar, as turist të lirë. Janë diçka e ndërmjetme sepse kostoja e një shërbimi dentar në Shqipëri, pavarësisht se është më e lirë se në Itali apo në vende të tjera të Evropës, ajo patjetër që është e konsiderueshme si shpenzim, shpeshherë kalon në disa mijëra euro dhe kjo është një shumë që futet në ekonominë shqiptare, pavarësisht se jo drejt për drejt përmes një strukture turistike, po përmes një klinike dentare. A që vërtet është kjo, sa që vetë italianët në bashkëpunim me struktura turistike shqiptare ka ndërtuar paketa enkas për ta që do të thotë nëse një klinik dentare të ofron këtë shërbim dentar, e njëjta klinik dentare brenda paketës së saj ka qëndrimin në një resort, një ekskursion në një qytet të caktuar, një drek tradicionale ose dark tradicionale diku, që do të thotë ka aspekte të paketës turistike ku përfshihet edhe ky shërbim dentar dhe nuk është më një kosto e vogël. Tani, unë nuk e di nëse ju më dëgjoni, por në Panajir sapo ka filluar prezantimi turistik në mos gabohemi Gramsci, sepse shikoj grupin muzikor dhe do doja që edhe kamera të lëvizte dhe ta transmetonte live këtë atmosferë shumë të bukur të Panajirit të turizmit. Ne patjetër që ju dëgjojmë ndonjëse me vështirësi, por do donim të shijonim gjithashtu edhe për pak çaste, se jo, këtë valle të burrave Gramsci. Unë do të përfitoja të përshëndesja, jo, më duket është bashkia e Belçit. Bashkia e Belçit. Mbetemi në të njëjtën krahinë atë. Po, ka qenë një prezantim jashtëzakonshëm i traditës në përmjet shumë qyteteve në fakt. Dje ka që ka pasur prezantimin bashkia e Gramsit, sa po mbyllë prezantimin e saj bashkia e Himarës, gjithashtu është prezantuar bashkia e Pogradecit, edhe ka bashkia e Tiranës, gjithashtu që është e ftuara e nderit, ka çelur Panajirin dje me vallet e mrekullueshme të Shqipërisë mesme. Unë do doja të theksoja edhe tani ndoshta nuk kam mundësi të shkëputem nga kamera sepse doja që t'ju qerasja drejt për drejt me produktet lokale që kanë sjellë disa prej pjesëmarrësve në Panajir, duke filluar nga glikot e famshme të cilat nuk bëhen vetëm në Përmet ose në Berat, por bëhen në të gjithë Shqipërinë, pavarësisht se subjekti turistik që i ka sjellë është pikërisht nga Parku Kombëtar i Tomorrit dhe degustimi i këtyre produkteve lokale drejt për drejt për vizitorët në Panajir, unë mendoj që ka qenë një nga performancat më të bukura për të treguar autenticitetin e ofertës tonë turistike, sepse drejt kësaj duhet të shkojmë. Pra drejt ofertës autentike, turizmit kulturor, trashëgimisë tonë, edhe pse jo pastaj edhe standardeve të larta që vinë nëpërmjet resorteve të mëdha. Flora, edhe pse më duhet ta pranoj që oferta juaj është lëngëzuese për ne që ndodhemi në studio apo edhe për pjesën e regjisë që përbëjnë stafin e këtij programi, me siguri ne nuk mund ta bëjmë diçka të tillë sepse jemi në transmetim, por çdo kush që na shën në këtë moment edhe është i lirë patjetër që mund të vizitoj ato ambiente. Meqense jemi në këtë zhurmën e muzikës që na vjen nga vallet përballë jush, një pyetje të fundit pa tjetër që dua t'ua bëj, që lidhet me panelet që do jenë të pranishme në atë ambient, tërheqës, por edhe frymëzues, është ai i forcës së gruas në sektorin e turizmit. A është turizmi një industri apo një fushë lehtë për gratë? Më vjen shumë mirë që më dole në temë, pavarësisht se unë do flasë dhe do përpiqem edhe t'ju dëgjoj ndërkohë. Jo më larg se sot në drejtë,
paneleve të shumta duhet të thonë sepse janë organizuar me 10 panele ku janë trajtuar shumë problematika të turizmit, por edhe arritje. Një prej paneleve ishte pikërisht ai që u fushkua gruas në turizëm, sepse gruaja në turizëm ndoshta numerikisht mund të jetë, le të themi, pjesëmarrëse me një ndarje gjysmë për gjysmë në ngarkesën që ka oferta turistike. Nuk është e lehtë sepse ne e dimë të gjithë që gruaja përveç ngarkesës së karrierës ka gjithashtu edhe familjen, pra ka rritet e saj, ka sfidat e saj personale, ka paragjykimet e shumta që ka mbi turist vazhdimisht, jo vetëm nga bota mashkullore, por edhe ajo femërore. Gruaja ka, gruaja, zonja, kemi dëshirë të themi se bashkë me kolegen time Flora Nikola, ne kemi dashur që le të themi të japim rëndësinë e duhur gruas edhe në turizëm, ashtu siç ajo ka bërë vazhdimisht me aktivitetet e saj, ku e ka vlerësuar lart gruan, le të themi duke e ngritur gati në piedestal me histori suksesi të jashtëzakonshme që kanë ardhur jo vetëm nga Shqipëria, por nga gratë shqiptare që ndodhen edhe jetojnë kudo në botë. Kështu që në të njëjtën fuaz, ne kemi dëshirë që t'i japim gruas vendin që i takon, vendin e nderit, vendin e një peshë të jashtëzakonshme, jo vetëm në turizëm, por në gjithë pjesën e shoqërisë. Dhe do ta bëjmë këtë gjë edhe në konferencën tonë të gruas që do të zhvillojmë në datat 19, 20 dhe 21 prill, dhe do përfitonim nga rasti që ftonim çdo grua që kontribuon në fushën e turizmit dhe ka dëshirë që të jetë pjesë e kësaj konference. Doja Gjermani Baba, shumë faleminderit që ishit me ne në këtë transmitim. Patjetër, më një herë sapo të mbarojmë në orën 17, pse jo? Edhe duke përfituar nga fakti që jemi fare pranë me ambientet pranë stadiumit ku po mbahet ky panajir, do kalojmë aty e pse jo t'ju vizitojmë personalisht. Faleminderit edhe një herë për të gjithë informacionet që na pëlqen. Faleminderit dhe juve. Faleminderit dhe juve. Dhe mbetemi në të njëjtin lëmë, pasi për të luftuar emigracionin, por edhe mungesën e fuqisë punëtore, bizneset po ofrojnë për studentët që përfundojnë shkollat profesionale, paga deri në 1500 euro, duke konkurruar kështu edhe vendet e rajonit, por edhe Europës. Ndiqem një material detajues. Deri në 1500 euro si zanatçi, s'është ofertë pune por në Gjermani, por në Shqipëri. Të rinjve që përfundojnë shkollat profesionale po i ofrohen paga sa në Europë. Profesionet që janë me zanat paguhen shumë, varet sa i aftë jetë punosh, një student, do të thënë, çka mparë unë, paguhet rreth 1 milion, 1.500.000 në muaj. Ky është Gjemal Gjigja, nxënës i vitit të fundit në shkollën e mesme të ndërtimit Karl Gega në kryeqytet. Garantimi një vendi pune pas përfundimit të studimeve, por dhe një pagë mirë ka bindur jo vetëm të mos largohet nga vendi, por të zgjedh profesionin e topografit. Ky është zanat që ka punë, se sot ndërton shtëpia, ndërton pallatin, ndërton në çdo në krye të këtyre duhet me patjetër një topograf. Nuk ndjek vetëm studimet për topograf, por edhe punon në këtë profesion. Mund të punësohemi dhe gjatë kohës si ndjekim zanatin. Ka shumë biznese që janë të interesuar punëtorët tjerë, prandaj them nuk është zgjidhje që të largosh, është zgjidhje që të qëndrosh. Jo vetëm Gjemali, por ka edhe nxënës në fusha të tjera profesionale që po i drejtohen këtyre sektorëve. Elona Mustafa e shkollës teknike ekonomike ka zgjedhur të ndërthuri profesionin e stilistes së bashku me dizajnin digital. Kam pasion vizatimin edhe mendoj se ka të ardhme dhe ka të ardhura gjithashtu. Sepse në fund fundit çdo kush ka nevojë për veshje, duhet të vishet dhe çdo ditë edhe më shumë shohim që moda sjell ide të reja. Këtë ide të këtij fustani në tablet, ajo do ta hedhi në copë për ta realizuar në fund. Në rast ne po përdorim një program i cili mund të shprehësh idet tua këtu dhe është vërtet shumë praktik dhe i dobishëm. Një interes në rritje të rinjtë kanë dhe për turizmin, duke parë zhvillimin në dy fitet e fundit. Biznesi ka një interes shumë të madh për të punësuar këta student. Pjesë e programit tonë është edhe ndjekja e praktikës në biznes të shkollës. Është vëmendje e shtuar e qeverisë, por dhe sistemi dual që shkollat ofrojnë, arsye kryesore që po i shtyjnë të rinjtë të zgjedhin këto profesione. Sot tregu i punës kërkon punëtorë të kualifikuar dhe teknikë të kualifikuar, të cilët e shkolla jonë me 1.200 zanës, Për të ndalur emigrimin e të rinjve, por dhe uljen e numrit të papunësisë, qeveria është zotuar pushtimin e shkollave profesionale në të 61 bashkitë e vendit deri në 2030-ën. Një në dy vende të lira punës sot është në sektorin e turizmit. Në prag të kulmit të sezonit turistik veror, baret, restorantet apo hotelet në vend po vuajnë sa për kamarier, banakier, guzhinier, sanitare
aq edhe shofer, guida, ciceron e menaxher. Janë rreth 2000 vende të lira në prag të sezonit masiv veror. Sfida më e madhe ndërkohë e këtij sezoni për operatorët turistik është ofrimi një shërbimi cilësor i cili është në presionin e mungesës së krahut të punës. Dhe kjo mungesë, veçanërisht e burimeve njerëzore të kualifikuara, po kthehet në kostet të drejtë për drejta për të gjithë në përgjithsi dhe për turizmin në veçanti. Cilat janë sfidat dhe si mund të plotësohen mungesat, ne kemi në studio në këto momente zotin Kujtim Dervishi, kreu i shoqatës restoranteve dhe bujtimave, resorteve dhe bujtinave në Shqipëri. Faleminderit që pranuat ftesën, zotin Dervish. Faleminderit, jemi pjesë e misionit tuaj. Cilat janë pritshmëritë turistike? Ndoshta është kjo pyetja që duhet të bëjmë që prej fillimit të bisedës. Jemi në prag të nisjes së sezonit dhe pse jo, edhe duhet ta afrojmë, ta zgjerojmë pak hapësirë. Shiko, për hyrë vërtetës gjithë vëmendja është këtu nga turizmi, qoftë ju si media që bëni një punë të lavdërushme për sa i përket promovimit të turizmit në Shqipëri, po sigurisht dhe mediat ndërkombëtare kanë bërë punën e tyre. Edhe po të vesh re, në Shqipëri tash është bërë një atraksion turistik mjaft i kërkuar nga shumë vendet e rajonit. Këtu duket qartazi edhe nga rrugët e mbushura plot me të huaj që i përqafojnë. Po dije që para 3-4 viteve në Tiranë për shembull shatisësit në sezonin e verës, tani po ti vesh re, domethënë korriku Gurçi Tirana është full, janë sepse janë shtuar dhe atraksionet. Kemë realist për këtë. Pra, ne themi, një në dy vende pune i takon industrisë së turizmit. Po, kur flasim për vendet e punës, është ky problemi që nuk ka njerëz të aftë për të. Shiko, turizmi ndoshta jo na gjeni pa përgatitur, po sistemi jon shkollor, flas për shkollat profesionale, shkollat e mesme, duheshin të paraprakatisim më përpara këtij fluksi turistik. Për arsye sepse shkollat profesionale sigurisht ato kanë duhen kohën e vet për të përgatitur studentët, ndërkohë që mendoj që stafet profesionale për turizmin kishin një kohë më të kufizuar, më të shkurtër shkollat profesionale. Flasim një kamarier. Kamariera sot po e bëjnë edhe ato që janë në shkollat larta edhe po e bëjnë punë kamarierit. Po, sepse mjafton një trajnim, thonë ju. Një trajnim i shkurtër të tyre. Po ndërkohë, qoftë sanitaret, qoftë tot kuzhinës, ndim kuzhinjerët, po qoftë edhe kuzhinjerët. Është e nevojshme të bëhen që jo 2 vjet të jetë shkolla, po të jetë shkolla të jetë, sepse ne për 6 muaj kemi nxjerr jurista. Edhe kanë drejtuar, domethënë sot janë bër në krye të institucioneve të drejtësisë. Kam fjalën që kështu që me përvojë, domethënë të tyre dhe me kurs më të specializuar dhe më të shkurtër, mendoj që do të shërbente shumë turizmit. Megjithatë, kjo mund të tejkalohej duke pasur parasysh që sipër marsit mund të marrin edhe persona që nuk janë të kualifikuar, por që automatikisht hynë në rolin e ndihmës kamarierit për të kaluar te kamarieri apo ndihmës kuzhinierit e banakierit të kësaj me radhë. Biznesi duket që është i gatshëm, por të rinjt a kanë dëshirë të punojnë, se duhet parë ndoshta dhe ana tjetër e medaljes? Shiko, vitin e fundit, do më në këto 2 vitet e fundit, ka mjaft kërkesa për stafe, kryesisht profesionale, dhe sigurisht që edhe tregu është prishur, sigurisht nga sezonit turistik nga jugu kryesisht, sepse ato, më po t'jap dhe shifra, i japim paga maramense që nuk i gjenë edhe në përendim këto paga. Edhe kjo bënd e shregullon tregun dashë e padashë, sepse boshatise në restorantët klasët kërë qytetit ose qyteteve tjera Shqipërisë, e gjithë kanë drejtimin ke jugun për arsye për punonër 3 muaj. Ne kemi ngritur edhe me institucionet qoftë financiare, Ministrinë e Financave, Ministrinë e Turizmit, me që unë bëj pjesën e grupin këshlimor të Ministrisë Turizmit. Problemi është që duhet të shtetit të gjej mekanizma, gjej modalitete që t'i paguaj jashtë sezonit turistik, punojësit, sepse një hotel në Bregdet që punon 3-4 muaj, po e quajmë, qoftë edhe 5 muaj, periudhën tjetër ai dashë pa dashë biznesi pa punë. Me të pa punë. Kështu që shteti do të gjejë mënyra që të paguajë siguracionet këtyre njerëzve për arsye që ai të jetë interesuar. Pra janë të gatshëm sipërmarrësit ta bëjnë këtë gjë? Sigurisht janë të gatshëm. Sipërmarrësit janë të gatshëm që ta kenë stafin aty sepse është e pamundur që të punosh vetëm 4 muaj. Por ka gjithashtu edhe një rrezik të mbartur në këtë pikë, sepse një banakier, pse jo një manaxher stafi gjithashtu, mund të punojë 4 muaj të sezonit ku nxjerr të ardhurat, paguhet për pjesën tjetër të mbetur të vitit dhe në fillim të sezonit tjetër ai ndoshta dhe intereson të shkëpus punën dhe gjen një vend tjetër. Kjo nuk është në interes të biznesit, mendoj apo jo? Sigurisht, po këto gjëra duhet rregullohen me kontratë pune. Do të keni marrëveshje mes biznesit dhe punëdhënësit, të punëmarrësit, e cila do të funksionojë siç funksionon gjithë perëndimin. Por të thash që
është një moment që shteti duhet të gjejë mënyra, duhet të gjejë që si të ketë një regulator për sa i përket këtyre punojësve sezonal. Duhet sepse po të veshë hotelet e mëdhej i kanë kthyer syt nga vendet aziatike për të marrë punojës për të plotësuar nevojat e tyre, se duan mbi 2000 punojës, duan emergjent tani vetëm për këtë sezon turistik që pothuajse ka filluar. A intereson një biznesi të marrë të huaj të punësuar? Sepse me siguria i ka nevoj pastaj edhe për strehim mbi të gjitha, apo jo? Shiko, është vërtet kjo që thonë juve, por problemi është që duhet bërë diçka, sepse punojësit e huaj, ndoshta deri dje e kanë përdorur si trampolinë në Shqipërin. Por me pagesat që ofrohen sot, qoftë shqiptarëve, qoftë huajve që vinë, akomodimi mendoj që ka interes ato të punojnë këtu. Po të veshrej, unë kam një informacion të të bëj për djeni dhe juve, për sa i përket pagesave që ofrojnë këtë vit. Një tiganist, dhe përthën tiganist, aji që aji gatua që, në kushin, i ofron një kompani, ose një hotel, ose një resort, 2000 euro. 2000 euro në muaj. Po, një zgarist, që pjek, kuptot, i ofron 1600 euro. Një salatier, i ofron 900 euro. Një ndims guzhinjer 800 euro, një kamarier 800 euro, një ndims kamarier 600 euro, një sanitare 800 euro, një lavapjatës 800 euro. Këto janë, dhe përthënë, sa çmime që edhe në përëndim nuk besoj që i gjenë këto çmime. Pa tjetër. Duke përfshirë dhe akomodimin, dhe fjetjen, edhe ushqimin. Jo, këto janë paga, do thoja, të larta, nëse i referohemi këtyre shifrave dhe aq më tepër kur ju thoni që atyre u sigurohet edhe akomodimi. Por, ajo që kemi vënë re edhe me ekspertë të turizmit që kemi folur në studio e tjetër është që këto paga nuk korespondojnë nga ana tjetër me cilësinë e strehimit që marrin, cilësinë e kushteve të punës. Pra, kemi të bëjmë me kamarierë që punojnë në 8 orë apo 6 orë në ditë, apo punojnë edhe gjatë gjithë ditës për të marrë këtë pagë. Kjo është pjesa që ndoshta duhet ta sqaroj. Shiko, dje ishim në hapin e zonë turistikë që u bë këtu në sheshin Italia, edhe ishte kryetari i bashkisë dhe ministri i turizmit. Ministri i turizmit u referua, domethënë që neve do të shënojmë për një turizëm elitar. Po mendoj unë, domethënë jo për ta kundërshtuar ministrin, që bën një punë të lavdrueshme për turizmin, por mendoj që të kërkosh një turizëm elitar do të fillojë që nga shërbimet, nga akomodimet, që nga infrastruktura e pritjes tyre, edhe ke shërbimet, domethënë që po thoni juve, dhe duke filluar që ke kamarierët edhe ke gjithë instancat më që vinë të bëthënë këtë lojë shërbimi. Mendoj që neve nuk i kemi ato mundësira dhe të kushte, pa marësish sepse po të veshre që strukturat akomoduse duke neve po ngrihen me pesë yje dhe ka vërtet të një rritje gjatë gjatëqinësore, por këto që po themon kërkohen të bëthënë që nga zbrit aeroportet dhe deri në hotel, do t'jen edhe shërbimet të hotelit, që një klient që do të japi dhe vlerësimet e veta domthon për këtë lloj shërbimi. Ndoshta nuk kemi arritur akoma ato maja që ne vetë konkurrojmë perëndimin për sa i përket turizmit shqiptar. Që ta bëjmë pak të kuptueshme edhe për ata që na ndjekin, sepse shpeshherë përdorim termin e turizmit elitar, por çfarë nën kupton ai në vetvete? Çfarë duhet të presë unë si klient kur mendoj që po shkoj në një hotel i cili është i këtij niveli? Çfarë duhet të kërkoj unë brenda asaj paketës që paguaj? Dhe pse Shqipëria nuk mund t'ju afrojë të huajve që na zgjedhin ne? Shiko, i turist elitar që viziton Shqipërinë, sigurisht ai që në nisje, ai do të garantohet, do të marrë një rradh para informacion në këtë hoteli, do të marrë largësi nga aeroporti, që ato nuk e pranojnë më tepër se 30-35 minuta nga aeroporti. Pra po thoni ju distanca duhet të jetë afër nga aeroporti. Sigurisht. Aeroporti i Vlorës për shembull, ose më themi Vlora dhe Breku nuk e ka këtë mundësi për momentin që jemi neve. Po me ngritjen e aeroportit të ri, mund ta ketë? Sigurisht që do ta ketë, sepse tash atë Vlora po bën investime, Dhërmiu, edhe kështu që edhe me ngritjen e aeroportit të Gjirokastës do koordinohen. Pra ky është kushti i parë thoni ju që neve na rrëzon nga pjedestali i elitës? Po unë kështu mendoj, thash. Por edhe shërbimi këtu këneve ka mjafto hotele që kanë shërbime cilësore, po gjithsesi ka prap mangësi në këtë drejtim. Unë mendoj që gjithë stafet profesionale do të kalojnë nëpër një proces certifikimi. E kam ngritur si shoqat në gjithë institucionet, është domosdoshmëri, duke filluar që nga menaxheri, që nga shefat e sallës, që nga shefat e kuzhinës, pavarësisht një shef kuzhine mund të jetë shumë i aftë se ka punuar në perëndim, por nuk ka një dokument që ky është i certifikuar, që ky ka i siç kanë qenë më parë kategoritë, për shembull, që ti je kategori 7, ti je titull mjeshtër, domethënë do të kalosh nëpër një proces certifikimi. Ndërkohë,
Këtu ka neve mungon edhe klasifikimi i hoteleve yjeve. Sot i dervishë, me qenë se flisni për klasifikimin, le të themi të drejtën, për hir të së vërtetës, sot gjithkujt prej nesh na është dhënë mundësia të dalim jashtë, përmend jashtë Italinë fqinje dhe Greqinë fqinje. Kemi vizituar ishujt e Greqisë, plazhet e Italisë, kemi parë strukturat akomoduese të atijshme, që ndonse flasim për vende me turizëm të zhvilluar, nuk i afrohen cilësisë që ofrojnë disa prej hoteleve, shumica e hoteleve shqiptare. Pra, këtu kemi të bëjmë ndonjëherë me një cilësi shumë herë më të madhe, jo vetëm në hotele, por edhe në restorant, niveli i luksit e kemi quajtur ne, por edhe në kafenet, ato të zakonshmet, ne gjejmë një nivel shumë herë më të lartë. Atëherë, a nuk na bën ne kjo konkurues krahasuar me këto dy shtete? Unë mendoj që konkurues neve me turizmin evropian edhe botror na bën pikërisht mikpritja 1, ushqimi 2 dhe çmimi 3. Këto janë tre arsye që vizitohet Shqipëria, sepse lukse ka Austria, ka Gjermania, kanë kudo hotele. Por është pikërisht kjo që po them unë, domethënë sepse këtu ka një ushqim që nuk e gjen kudo në vendet e tjera, është vërtet kjo dhe cilësia e bareve, restoranteve këtu në Shqipëri është niveli i lartë. Është në nivelin lart, edhe për këtë neve krenohemi, por thash prap ka nevojë domethënë që neve gjithë strukturat akomoduese domethënë të kenë stafet kualifikuara. Pra ne cënohemi vetëm tek stafet që nuk i përzgjedhin me cilësi apo nga ana tjetër nuk ekzistojnë që ti marrim, por përmendet pa gastronominë. Të huajt, a e kanë problem që në këto restorante, në këto hotele që përfshin gjithashtu edhe të ngrënët nuk gjejnë dot pjata vendase, nuk gjejnë dot një produkt bio apo organik? Neve si shoqata e restoranteve dhe bujtinave shqiptare mbulojmë pikërisht ose i promovojmë produktet shqiptare. Duke filluar gjithë gastronomia e jonë, synon, sidomos bujtinat, kryesisht bujtinat, do të gatujnë produkte shqiptare. Ne nuk mund të anashkalojmë disa produkte që nuk prodhohen në Shqipëri, aqeto balsamike nuk prodhohet këtu, ai parmigjana nuk e arrim dot sa do që ne kemi bazhet tona prodhojmë. Domethënë janë disa produkte që duhet, por kryesisht duke neve po punohet drejtim të asaj se gjithë huajt kur vin ato kërkojnë produkte shqiptare, kërkojnë ver vendi, kërkojnë birë vendi. Edhe ne duhet gjejmë mënyra se ka dhe restorante që shkon në restorante dhe i thua atij që mos i di vetë jo nuk ka thotë vetëm veri italiane. Domethënë kjo nuk duhet ekzistoj faktikisht. Po të shkosh në për vendet rajonet, duke neve qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoninë e Veriut, edhe në Malnezi, ato çuditën po të kërkosh ti një ver të huaj kur ai ti ver në vendet, ti thua se ti duhet i ver X ver. E kemi konstatuar nga ekspert, por edhe trajnues të stafeve të turizmit, një farë arogancë ndoshta që ekziston jo vetëm tek stafet, por ndonjëherë edhe tek supermarketit, kryesisht në zonën e jugut. Na dëmton? A mund të matet? Shiko, plazhet e jugut janë vërtet të një cilësie bashkohore, të jemi realist, përveç në mangësie, që flasim edhe për infrastrukturën që edhe ajo sigurisht po merr një zhvillim goxha, sigurisht nuk bën gjithë brenda një kohë të shkurtër, por janë ndërgjësuar tani edhe për nërë, qoftë në pagesa, si që thash, po qoftë në edukimin e stafeve. Shkolla profesionale, kur unë kam marveshje me shkolla profesionale, unë jam pjesë në bordet në shkollës Kamzës, që ka sektorin e turizmit, aty. Edhe ato, nuk do të apërmen, për në biznesin tim, kanë ardhë, jo që janë trejnuar, po kanë dhënë provim aty, live, me gatimet, direkte, edhe unë, me të drejtën, jam habitur, që vajza dhe djemtri kuptohet jo 100%, janë të një nivellit lartë. Janë nivellit, edhe po thuj se 90% e tyre janë të sistemuar në për sektorin e turizmit, sezon e verës. Kur flasim për turizm, gjithmonë i referohemi jugut, plazheve, por harrojmë që Shqipëria të mundëson gjithë shka. Nga kodrat me bujtinat, apo qoftë edhe këto shtëpizat që i gjejmë si kurse është në zonën e Belçit dhe Mosgabohem, nga qytete të vogla, por të mrekullueshëm për mikpritjen, si kurse mund tjetë për Meti, nga mali të Morrit me bujtinat e ti, apo malet e tjera, pa arruar bjeshkët pastaj thethin, Shqipëria jon, sa interesante është, jo vetëm me ofertën, por me realitetin, për krah shteteve të tjera, kujtojmë që ka vende alpine si Zvicra që i kemi përballë dhe i konkurojmë. Nuk e di sa keni ndjekur ju veri, unë, po të paktën neve kontaktet që kemi në veri, po them pa frikë kanë filluar t'i afrohen Zvicrës, përsa i përket natyrës,
produkteve, gatimeve. Unë së bashku me shoqatën kemi marrë një angazhim edhe me datën, nuk është sekret, me datën 16 prill, neve do bëjmë festival në kulinarizat bujtinave në kryeqendrën e veriut në Shkodrën, ku do mbledhim gjithë bujtinat e qarqeve, sigurisht të gjithë impresionet rreth 50. Një ide fantastike. Rreth 50 bujtina dhe restorante të asaj zone atje me mështetin e bashkisë Shkodrës, ku do jetë edhe mështetja presidentë Republikës do jetë prezent aty. Edhe kjo neve na ka ndërgjegjësuar sepse neve duhet të kthehemi të sytë edhe nga bujtina, sepse normal turizmi bregdetar ka ato arritjet e veta, por bujtinat janë mjaft kërkuara për sa i përket turistëve tuaj që vizitojnë Shqipërinë. E drejtë, ajo që vëmë rënë ndërkohë nga të huaj që vizitojnë Tiranën por dhe qytetet e tjera kryesore është logjistika, transporti. Ju e keni ngritur këtë si shqetësim me autoritetet që në hartat e Google nuk mund të orientohet kush se çfarë mund të përdorë në transportin publik për të shkuar diku? Ai është një problem vërtet për të theksuar, kjo që thoni juve, un kam pasur biznesin turista tuaj dhe donin të shkonin në Shkodër. Sigurisht unë orientova ku është autobusi, ku është taksia, ku është kjo. Por do të ketë një farë informacione më të madh flas kryeqyteti ose që në aeroportin e Rinasit. Ku është autobusi, sigurisht gjithë do përdorin taksin, ku është taksia, ku është autobusi, ku është për shkuar nëpër rrethe, për shpërndarje, sigurisht ka një farë mangësie për sa i përket kësaj. Por gjithsesi, thash dhe njëherë, infrastruktura tuk e neve po merë form, dhe dita ditës, po dalin defekte që neve nëzirim defekte, analizojmë jashtë sezonit, dhe përdojnë që ti paraprim sezonit. Unë do të thoja që do të kemi që këtë vëmendin dhe këtë turizmi kosovar, turistët kosovar që visën Shqiprin, të cilët janë, për indre janë me shumicë, po të veshre me hapin e vizave, edhe për kuriozitet, por qoftë edhe për arsye të tjera, qoftë edhe për çmimet, qoftë ndoshta edhe për sjellje të jo të drejtë të stafeve tona, kanë marrë drejtime të tjera. Un kam një informacion atje nga miku im Agim Shahini, i cili drejton AKB-n, Aleancën Kosovare të Biznesit, që në fund javë rreth 1 milion euro shpenzime shkojnë drejt Selanikut. Selanikut, do të thonë ato kompanitë e autobusave i ofrojnë me 8 euro vajtje ardhe në Selanik një personi. Po kjo është që çmim shumë i lirë. Po jo i lirë, po ajo është o e subvencionon dikush qëllimisht ose se s'ka arsye nuk del nëse po të vesh re autobus. Sot kisha kontakt me një kompani autobusesh nga Kosova deri këtu është 15 euro. Nëse aty është kështu. Neve si shoqat kemi marrë një angazhim, do ta bëjmë publike, po e bëj për herë të parë juve median tuaj publike që taksën e traut tunelit rrugës kombit, neve do të paguim si biznese. Nëse një turist vjen në biznesin tim, un do t'i marr biletën, do t'i kthej 5 euro atij që ka udhëtuar për turist. Këtë si do e promovoni? Sepse këtu është pyetja tjetër që ngrihet. Ja, juve. Do e çoni në Kosovë tek agjencitë që i organizon se shumica vjen me makinat e vet. Ja, ne po e bëjmë publike ke juve, po sigurisht do e bëjmë publike edhe mediat e Kosovës. Edhe diçka tjetër, neve kemi bërë një marrëveshje vitin e kaluar si shoqat, jemi dakordsuar rreth 40 subjekte, hotele, restorante, ndoshta ne kemi një rritje shumë të madh, por me këto që kemi rënë dakord, edhe vjet kemi bërë një marrëveshje me Ministrinë e Mbrojtjes në Prishtinë, ku na kanë pritë me një ceremoni zyrtare aty, edhe u kemi ulur 20% të çmimit gjithë ushtarakëve të Kosovës që vizitojnë Shqipërinë gjatë gjithë vitit. Një nisë për të luftuar gjithashtu. Po, ndërkohë këtë nisëm tani do ta bëjmë realitet edhe me Ministrinë e Brendshme. Vjen ministri me datën 13 edhe do ta bëjmë në qinë e Lalzit, ku do mbledhim subjektet tona, do firmosim një marrëveshje për gjithë policinë e Kosovës, ne do të ulim edhe ky është qëllimi jon që jo vetëm turizëm patriotik, por edhe turizëm ekonomik kosovarët të jenë këneve që neve thashtë do të paguim atë taksën e hotelit edhe do të ulim 20% në gjithë rrjetin e restoranteve dhe hoteleve shqiptare. Zoti Dervishi, ndërkohë paralel me Kosovën, a kemi në interes apo bën hapa konkret për të përthithur qytetarë të Beogradit, të Shkupit, pse jo edhe nga Greqia, ndoshta edhe për ata mund të jetë interes të vizitojnë Shqipërinë. Po siç e thash më parë, domosdoshmë vërtet Shqipëria është bërë atrakcion turistik. Edhe neve edhe juve besoj keni vizituar Greqinë. Sigurisht është shumë përpara nesh në turizëm, sepse ka shumë vite që ka qenë i hapur, por është një vëmendje për Shqipërinë, është një vëmendje, ta thash për këto tre faktorë, për çmimet, për këto është ka bëj shumë. Por një show i madh i turizmit ton do të jetë ai mund të quhet turizmi elitar, nëse do hapet Sazani, ai projekt do të thonë që është nëse do të arrihet që të bëhet e Sazani, tuneli mbaroi, do të thonë jugu do të bëhet me atë kërkuar do të bëhet një elitar vërtet për sa i përket turizmit elitar, Sazani do jetë qeshia mbitore e turizmit shqiptar. Përmendët çmimet dhe kjo është diçka që na intereson gjithë secilit prej nesh.
sepse flasim për të huajt, por nuk duhet harrojmë veten në fund të ditës. Ne shqiptarët, ai kemi të përballuesh me çmimet, sepse gjithmonë thuhet që jugu është bërë i paprekshëm. Si përmarsit, gjithashtu janë të detyruar të rrisin çmimet, sepse punonjësit kërkojnë paga më të larta dhe në ekonomi çdo gjë është zinxhir. Ne ku do pushojmë? Siko, shkaki rritjes së çmimeve është e vërtet, por sigurisht rritja e çmimeve kjo ndodhi në gjithë Evropën për arsye të luftës në Ukrainë, kuptohet. Por rritja e pagave sigurisht edhe kjo kërkon një farë rritje çmimeve se koston klienti do ta paguajë. Kjo për shqiptarët që thonë juve është e vërtet. Jo të gjithë shqiptarët mund të pushojnë në hotele me 5 yje, kuptohet. Ka hotele, ka bujtina, domethënë që do të ndështrohen këtë sezon turistik. Por unë mendoj që ka vende për shqiptarët të pushuar, sepse po të vesh re qoftë rrugat e shtetit, qoftë rrugat e biznesit privat, edhe për këto janë rritur dhe shkojnë paralel, domethënë. Kështu që është e domosdoshme që të ndërgjegjësohen të gjithë për të pushuar në Shqipëri. E drejtë, a keni ju një marrëveshje me sipërmarrësit e kësaj industrie për të mbajtur një pagë, një çmim fiks referuar një fjetje për shembull? Sepse dikur në jug mund të gjeje edhe me 3.000 lek një natë. Sot të harrojmë që mund të gjesh me 10.000 lek. Po, është e vërtet. Tani, jugu si shtam ka një sezon turistik 3-4 muaj. Edhe kuptohet, të 3-4 muaj ato të të shfrytëzojnë gjithë resurset e tyre, dhe përën për bërë një turizme dhe për kryurat ofitime, dhe përën që do të paguin stafe, do të paguin takse, do të paguin gjithë to. Ne kemi kërkuar qeveris, shqiptare, që përveç hoteleve që ka ulur taksën 6%, të ulë dhe restoranteve 6%, se nuk është e mundur që një restorant brenda hotelit të 6%, edhe hotelit të 20% dhe hotelit të 6%. Kjo do të thonë të është një handicap për sa i përket kësaj. Sigurisht nuk është pranuar me një arsye tim për arsye se abuzohet me çmimet e hoteleve. Edhe këtë e ka thënë me gojë. A abuzohet vërtet? E ka thënë kryeministri me gojë vitin e kaluar, e tha shprehimisht, tha, më merrën njerëz të mi, miqtë e mi, nga Italia, tha, dhe kërkon hotel, nuk kishte hotele. Ndërkohë tha hotelet ta deklarohen tha me dhoma bosh. Me 50 euro tha, edhe ndërkohë shitën 200 euro. Tha, domethënë që kjo është një fjalë. Ju e keni konstatuar personalisht këtë gjë? Jo, a mund t'i japim të drejtë kryeministrit kur e thotë? Jo, nuk është se ne e kemi konstatuar, po sigurisht ai ka burimet e veta për këtë punë. Por gjithsesi qeveria është e kënaqur domethënë me buxhetin me rreth 4 miliardë euro që ka fituar vitin. Ju mendoni që sot që flasim në jug mund të gjesh një dhomë për 50 euro nata? Po. Po, kuptohet, jo, vinë e parë, vinë e dytë, sigurisht të gjesh. Pastaj, muaj gusht dihet. Jo, nuk po flasë për muaj, ne flasim për gjithë sezonin, për marrë një mesatare. Duke përjashtuar gushtin, muaj tjerë, dhe më thonë, është e mundur, kuptohet që të gjesh. Sigurisht, dhërmio është... është e piqendra dhe ka interes të lartë. Ka shumë interes, po. Dhe Dervishi, besoj, i thamë gjërat që na interesojnë për para këti sezoni, unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot në studio. Edhe unë ju falenderoj juve, si media, si një televizion elitar që promovoni vlerat e turizmit shqiptar. Faleminderit. Faleminderit juve. Serbia mund të shpallet një kom gjenocidal për shkak të masakrës së rënë të kryer në Srebrenicë, por presidenti Aleksandar Vučić pretendon se ka nisur një luftë për të ndalur rezolutën që do të miratohet në asamblenë e përgjithshme të organizatës së kombeve të bashkuara. Ai njofton se ka në plan të bisedojë me 50 lider të ndryshëm. Serbia ka nisur një ofensiv diplomatike për të ndaluar një rezolut në kombet e bashkuara që do të shpalta atë një komb gjenocidal. Për këtë, presidenti Aleksandar Vučić ka njoftuar se synon që në pak ditë të bisedoj me liderët e 50 vendeve, por që në fakt shumica prej tyre janë shtetet të varfra të Afrikës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme të fitosh Egjiptin si një vend që ka një ndikim të madh, deklaron Vučić. Presidenti serb bëri me dje gjithashtu se bashkë me ekipin shtetëror do të udhëtojnë për në New York për të ndaluar rezolutën e asamblenë e përgjithshme të OKB-s, dokumenti i cili kërkon që 11 korriku të jetë dita ndërkombëtare për kujtimin të gjenocidit në Srebrenicë, dënimin e të gjithë atyre që mohojnë gjenocidin dhe përfshirjen e kësaj teme në tekstet shkollore, është përpiluar nga Gjermania dhe Ruanda. Raportohet se jo zyrtarisht për miratimin e rezolutës janë angazhuar Britania, Shtetet e Bashkuara, Turqia, Shqipëria, Franca dhe shumë shtete të tjera me shumicë myslimane. Rezoluta mund të hidhet për votim në asamblenë e përgjithshme të OKB-s në fund të këtij muaji. Për miratimin e saj nevojitet një shumicë thjesht. Rezoluta në fjalë nuk është e natyrës detyruese, por ka një peshë të madhe politike dhe me gjasë do t'i vendosë emërtimin Serbisë një komb gjenocidal.
Kosova është bërë pjesë e hartës gjeologjike europiane, njësoj sikur se vendet e tjera. Këtë e njofton ministra e ekonomisë Artan Rizvanolli, sipas një angazhimi intensiv nga shërbimi gjeologjik i Kosovës, vendi tashmë është paraqitur në hartë me kufi të plotë, pa fusnot, si dhe trajtohet njësoj sikur se të 37 vendet evropiane pjesë të shërbimit gjeologjik evropian, njofton ministra përmes një statusi në rrjetin social Facebook. Bëhet fjalë për pranim si shtet me kufi të përcaktuar qartë në infrastrukturën evropiane të dhënave gjeologjike të Eurogeo Service. Sipas një përcaktimi të websajtit, kjo është një platformë që siguron qasje në grupet e të dhënave gjeologjike paneuropiane dhe kombëtare. Nga qeveria e Kosovës akuzojnë Serbinë se po shkel marrëveshjen e normalizimit dhe po pamundson zbatimin e saj me lobimin kundër antarësimit në Këshillin e Evropës. Jeton Zulfaj, këshilltari i kryeministrit Kurti, e konsideron të dështuar ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian Lajçak, pasi nuk ka mbajtur dialog të balancuar. Qeveria e Kosovës akuzon Serbinë për shkelje të marrëveshjes së normalizimit dhe aneksit të zbatimit. Jeton Zulfaj, këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti, thot për Kosova Press se lobimi agresiv i Beogradit zyrtar kundër pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe letra e Brnabić drejtuar Brukselit e pamundsojnë implementimin e UID-s. Serbia është distancuar nga marrëveshja dhe ka dërguar letër në Bashkimin Evropian tek veprimi jashtëm i Bashkimit Evropian, që është zyra e zotrit Porel, ku thot që marveshja nuk është e obligushme ligjeresht për Serbin dhe e pranushme në tërsin e saj. A i shpjegon dhe letrën e krerve institucional dërguar Këshillit të Evropës, ku konfirmohet gatishmëria e Kosovës për zbatimin e plot të marveshjes së Brukselit përfshirë formimin e asociacionit. Nuk ka në gjithë të rinë këtë drejtim. Dhe aty ne jemi të zëtuar që të zbatojmë pi bazën e kushtetutës edhe në letrës e që keni parë në brenda kompetencave të qeverisë e në përputhje me kushtetutën. Këshilltari i kryeministrit Kurti e konsideroi të dështuar ndërmjetësuesin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, duke theksuar se shpesh Kosova ka patur mospajtime me të nga qasja e pabarazisë mes palëve. Marrëveshjen që e kemi arritë është mundësi e humbur që nuk kanë arrit ta sjellin Serbinë për ta nënshkruar. Zulfaj foli edhe për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare brenda këtij viti. Sigurisht që mund të ulemi të bisedojmë kur ta shpërbëjmë parlamentin dhe të shkojmë në zgjedhje. Zulfaj nënvizoi mes tjerash se mbështetja e qytetarëve në Kosovë për kryeministrin Kurti mbetet në nivelin e zgjedhjeve të fundit. Kosova bën mirë që po shton kapacitetet e mbrojtjes, por nuk duhet i friksohet kërcënimeve të Aleksandër Vučić. Kështu tha për A2 ish ministri i mbrojtjes Rustem Berisha, i cili e vuri theksin edhe te garancia që vjen nga aleatët ndërkombëtar. Vendimet e qeverisë së Kosovës për të shtuar kapacitetet mbrojtëse ish ministri i mbrojtjes Rustem Berisha e cilëson një lajm të mirë. Në një prononcim për A2 CNN, a i tha se në këtë mënyrë institucionet e Kosovës shndërrohen në garantues të sigurisë së vendit. Sfidat e sigurisë, jo vetëm tek ne, por në përgjithësi sfidat globale janë rritje sipër dhe janë të paparashikueshme. Në gjithë këto ka dhe propaganda strategjike që bëhen prej disa fëqinjëve tonë, por e mira kretë kësaj që shteti jonë përforcohet, institucionet tona sigurisë çdo ditë më shumë përforcohen edhe janë garantues i sigurisë në Kosovë, po ashtu kemi dhe alat tonë prania ndërkombëtare ka rolin e vetë. Por Berisha theksoj se askush nuk duhet të friksohet nga kërcënimet që bën Serbia. Duhet punojmë shumë, por nuk duhet të friksohem ose të bim prej propagandave strategjike të shteteve fqinë që i bojnë ndaj neve. Berisha ka shërbyer si ministri i mbrojtjes në qeverisjen e Ramush Haradinajt. Raportimet se ndërkombëtarët duan që të ketë lëvizje drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe para se Kosova të antarësohet në Këshillin e Evropës janë shtuar pas një takimi që ambasadorët patën me krerët e shtetit. Opozita thotë se nuk do të habiteshin nga Kurti, por për ta janë të papranueshme kompromiset në dëm të shtetit.
Gjatë takimit të krerëve të shtetit me ambasadorët e vendeve të Quintit dhe shefin e zyrës së Bashkimit Evropian, u raportua se përfaqësuesit ndërkombëtar i kanë kërkuar udhëheqësve që draft statuti i asociacionit i propozuar nga Bashkimi Evropian të dërgohet në gjykat kushtetuese. Madje kjo mund të kushtëzohet me avancimin e aplikimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, dy votime larg finalizimit. Për lidhjen demokratike të Kosovës, Kurti tashmë ka bërë një kompromis, siç ishte rasti me tokat e manastirit të Deçanit, dhe nuk do të habiteshin nëse bën hapa drejt themelimit të asociacionit. Dhe mendoj që edhe kjo pikë do të kaloj shumë shpejt nga Albi Kurti, sepse vetëm e ka pranuar, tashmë do ta implementoj. Të shkojnë në gjykatë kushtetuese, sepse edhe sipas fjalimeve të tij që thot, herë ka e ka dërguar në gjykatë kushtetuese, herë ka më bënë asociacion tjetër, ka më dërguar një draft tjetër, ne jemi ka kuptuim asgjë, sepse dita ditës pindron edhe fjalë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës paralajmëron kryeministrin se kompromiset në dëm të shtetit janë të papranueshme. Dhe mund të them që nuk guxon që të bëjmë kompromis në vend në dëm të vendit dhe lirshëm mund ta quajmë që nëse e bën këtë, atëherë Zoti Kurti duhet ta ngrisë flamurin e bardhë dhe të shkojë në shtëpi. Edhe i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar kishte thënë se asociacioni i komunave me shumicë serbe është kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, por kjo ishte hedhur poshtë nga autoritetet në Prishtinë. Irani ka këshilluar Shtetet e Bashkuara që të qëndrojnë larg nga Izraeli, ndërsa raportohet se është bërë gati për të kryer një sulm akmarrës për bombardimin e konsullatës në Siri. Amerika është përgatitur për skenarin më të keq, thonë dy zyrtarë të qeverisë Biden për CNN. Irani këshillon Shtetet e Bashkuara që të qëndrojnë larg nga Izraeli. Teherani paralajmëron se në këtë mënyrë Amerika nuk do të lëndohet. Kemi lajmëruar leadershipin e SBA-ve me një mesazh që të mos bjerë në kursin e ngritur nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, që mund të shkaktojë një luftë drejtpërdrejt mes Iranit dhe Amerikës, njofton zëvendës shefi zyrës presidenciale iraniane Mohammad Jamshidi. Zyrtari nga Teherani zbulon dhe reagimin nga Washingtoni. Në kundërpërgjigje, Shtetet e Bashkuara kërkuan që Irani të mos shënjestrojë strukturat amerikane. Bëri të ditur Jamshidi, letra vjen pas sulmit të SHN-s ku Izraeli bombardoi konsullatën e Iranit në Damask të Siris, duke vrarë 7 antar të gardës revolucionare, me syre dhe një komandant. Teherani akuzoi Washingtonin për përfshirje me anë të mbështetjes për Tel Avivin. Për këtë arsye, Shtetet e Bashkuara janë në alarm maksimal dhe po përgatiten për një sulm domethënës të Iranit javën që vjen kundër Izraelit. Kështu raporton CNN, duke cituar disa burime serioze në administratën Biden, të cilët besojnë se reagimi furishëm nga Teherani po konsiderohet i pashmangshëm. Një goditje drejtpërdrejt nga Izraeli nga Irani është një nga skenaret më të këqij për të cilin po përgatitet administrata Biden, pasi do të sillte një përshkallëzim të shpejtë të një situate tashmë të trazuar në lindjen e mesme. Si për ta përforcuar këtë frikë, Irani ka vendosur të gjitha forcët armatosura në gatishmëri të lartë pas marrjes së vendimit për kundërpërgjigje, raporton gazeta New York Times. Moherët si alejmëroj Izraelin për një sulm të mundshëm gjatorve në vijim, përmes një breshërie të madhe me raketa dhe dron nga Teherani. Për këtë arsye, qeveria Tel Avivit vendosi që të heqë plotësisht nga funksioni shërbimet GPS, hartën digitale të adresave dhe rrugëve, gjithashtu thirrje rezervistët e mbrojtjes ajrore dhe anuloi lejet për ushtarët. NATO ka dëbuar spionët rus që vepronin në selinë e saj qendrore në Bruksel. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes palëve janë tepër të larta, ndërsa lufta në Ukrainë nuk ka ndalë. NATO ka zbuluar dhe dëbuar persona të dyshuar si spion të Rusisë në selinë qendrore të saj në Bruksel. Këtë e konfirmoi vetë sekretari i përgjithshëm i Aleancës Ushtarake Jens Stoltenberg, që për median gjermane Bild nënvizoi se personeli rus fshihej nën petkun diplomatik, por zhvillonte aktivitete të inteligjencës. Po vështirësojmë kushtet për ta bërë të pamundur depërtimin e spionëve rus apo aktiviteteve të palishme në vendet e NATO-s, tha Stoltenberg. Sa kaq, Norvegjia, pjesë e Aleancës, nuk përjashton dërgimin e ushtarëve në Ukrainë. Por kjo qasje e mbështetur edhe nga Franca kundërshtohet me forcë nga kreu i NATO-s. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes Aleancës Ushtarake dhe Rusisë kanë arritur në një nivel konfrontimi, sipas asaj që konfirmoi Kremlini. Frikën për një zgjerim të luftës e shton edhe një raportim për një sulm me dron në një bazë ushtarake në Transnistri të Moldavisë, një rajon që kontrollohet nga separatistët filorus.
Ndërkohë, Ministria Ruse Mbrojtjes njoftoi se avionët luftues kanë zhvilluar një sulm në pozicionet e Ukrainës në jug, duke lëshuar bomba termobarike. Ushtria e Putinit ka zhvilluar edhe bombardime të tjera me shpërtime të dëgjuara në Kiev, Kharkiv, ku vran 6 persona dhe rajone të tjera. Ukraina është kundërpërgjigjur me një sulm raketor në rajonin rus të Belgorodit, duke dëmtuar 12 ndërtesa. Në shënjesër të Kievit përfundoi dhe rajoni tjetër, Rostov, ku raportohet shkatrimi disa objekteve që përdoreshin nga Moska për qëllime ushtarake. Donald Trump pretendon se presidenti amerikan Joe Biden ka marrë drog për para fjalimit për gjendjen e kombit në kongres muajin e kaluar. Kandidati republikan u shprej habitur se si kreu i shtëpisë bardh, e nisi adresimin e tij shumë i zjarrt me energji, por që ishte fikur shpejt në fund. Ka diçka që nuk shkon aty. Në fillim ishte më haj se një balon, më pas u shua krejt. Kërkoi një debat për këtë ose të paktën të bëjë një test për drogën, tha Trump gjatë një interviste në një radio amerikane. Ai tentoi të bënte një lidhje me saludimin të tij me raportimin për gjendjen e një sasie kokaine brenda shtëpisë së bardhë korrikun e kaluar. Duke reaguar ndaj këtyre komenteve të Trump, një zëdhënës i fushatës së Biden tha për Forbes se ky ishte një tjetër shpërtim i çuditshëm nga kandidati republikan. Ai e konsideroi këtë një sjellje toksike prej një humsi. Të tjerë të ftuar dhe të tjera zhvillime, vetëm pas pak, ka publicitet. Ka ngele pishman që nuk e vrave dote në Vërhoxhën? Shumë. Pra pasion ju i ka qenë me vrave në Vërhoxhën? Kjo ka qenë. Pasion e kisha. I kanë rap, i kanë torturu njerësit. Më kanë punuar qindin atje. Edhe ty personalisht? Pra torturat nuk kanë qenë vetëm fizike? Ajo psikologike ishte më e rënda. E keni gjurë laveri? Po, bërë laveri bari unë, po thua. Ja, kjo po thot, cila ver? La veri është, kështu i thoshim, nëse nuk ja thoshim do të emrin. E Veroza. Si është jetosh pa frikë? Pa frikë është gjë e bukur shumë. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agjend për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferenc. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koci. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesë e dukshme e një armate profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes, udhëhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet,
dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtun në 18:15, diagnoz nga Freskida Miloti. Filluar në orar rezultatit procesit të votimit. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë e para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakon zgjedhjesh. Të ruhemi nga rola e fortë e një fitore e sipër. Bashkia do drejtohet nga Zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe Benet Vesin shpalli fitoren. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Jemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë të ditarit. Dikur mbanin gjallë ekonominë e vendit, por sot kur flasim për bujqësinë dhe industria që prodhon më pak në sektorët e tjerë ekonomik të vendit, na dhemb. Sektorët ku punojnë gati gjysma e popullatës dhanë një kontribut negativ në ekonominë për vitin që lan pas, por është mungesa e vëmendjes dhe politikat e ulta të subvencionimit që po rrënojnë këto shtylla kryesore. Do të flasim në detaje në lidhje me këtë me Gjok Vuksanin, pedagogun e Universitetit Bujqësor të Tiranës që na bashkohet në studio. Faleminderit zotit Vuksani që jeni këtu. Është natsi. I referohemi gjithmonë shifrave, por si duhet të kuptojmë shifrat ne që nuk merremi me statistikat? Ja ta themi shumë thjesht. Bujqësia shqiptare për vitin 2023 jep 18% të ekonomisë të GDP-s. Dhe merë mrapsh nga bugjeti i shtetit 1.8-1.9%. Që këtu duket humsa. Pra, kjo është logori shumë e thjesht, me dhanë 18 dhe me marë as 2%. Është në ditën me të zezë, në gjitha aspektet, po ti marë me radhë në rritjen që ka sektori i bujqësis, e zhviti parë që nga 2007, që kemi një rritje negative, ose thënë më mirë, minus 0.68%. Pra është nivelli më i ulët i rritjes ekonomike të bujqësisë. Pyetja që mund të lidhin normalisht është si pse ka ardhur ky, dhe unë mendoj se janë disa aspekte. Në radhë parë e thamë me shifra, financimi shumë i ulët i këtij sektori. Pra, pavarësisht se shpallu si një nga prioritetet e qeverisë shqiptare, në fakt në realitet është lënë fare mas... Që kur themi për këtë lloj subvencionimi në këto nivele, nuk mund të jetë më prioritet. Është fare pas dorën. Ky është momenti i parë. Momenti i dytë është që skemat e mbështetjes, pra përveç parave që jepen, por edhe skemat e mbështetjes që aplikon Ministria e Bujqësisë janë të jo eficiente dhe mund ta them duke bazuar në studimin e FAO-s të 2022-shit, vetë to skema me paratë e taksa paguesve shqiptar kanë dhënë një ndikim negativ për shembull tek blegtoria. Pra si vetë skema të mbështetura, një skemë që jep efekt negativ do të thotë që ka për qëllim shkatërrimin, se ndryshe mund ta kuptoj. Ideja është e tillë, para se të ndërtohet një skemë dhe pasi është aplikuar kjo skemë, në gjitha procedurat i partit, për shembull të Komisionit Evropian, bëhet një evaluim i kësaj skeme. Pra thuhet sa efektive ishte kjo skemë, ç'a efektit pozitiv solli, ç'a solli në situatën e organizimin, në mangësitë që kishte, ç'a duhet përmirësuar e kështu me radhë. Ne kemi problemin më të madh të bujqësisë shqiptare dhe kjo zvoglim i rritjes ekonomike të bujqësisë shqiptare ka pikërisht nga sektori i blegtorisë. Dhe ne zbatojmë, pra qeveria shqiptare, se duket ne jemi vetëm analistë që mundohemi të bëjmë një lloj, por jeni në kontakt të drejtë për drejtë. Mendojmë të bëjmë një lloj kriticizmi të këtyre skemave në mënyrë të tillë që të përmirësohet. Qeveria shqiptare ka 10 vjet që zbaton një njëjtën skemë për blegtorinë, për mbështetjen e lopëve mbi 10 krerë me 10.000 lekë të reja dhe mbështetjen e delve dhe dhive mbi 100 krerë me 1.200 lekë të reja. Kjo është skema. Laj e thaj, ka që nga 2013 që nuk ka ndoshuar.
Kur kjo skemë në vetvete sipas studimit Faust ka dhënë efekt negativ në uljen e numrit të bakteve në Shqipëri. Dhe jemi sot se të thuash, se të thuash cila është pasoja, se duket sikur është më shumë teorike ky diskutimi jon. Pasoja është që është përgjysmuar numri i lopëve të çumshit në këto 10 vite dhe është vetëm në 5 vitet e fundit janë reduktuar me 700.000 numri i kërëve timta. Të imtat janë dele dhe dhvit. E drejt. Pra këto janë pasojat. Pastaj kuptohet, kur ke numri të reduktuar të baktive, nuk ke qumësht, nuk ke misht, nuk ke lesht në rastin e... Por kjo Ministri e Bujqësis që ne kemi, bashkë me organizmat e saj, kur ndërton një skem, a nuk merë gjithashtu opinionin e ekspertve që e njojnë fushën? Sepse... Jo vetëm ju, por në këtë studio kanë ardhur me radhë shumë e shumë syresh që thonë që ka një problematik shumë të madhe me bujqësinë që nuk po funksionon. Dhe përsa kohë që ende në ato ara kemi bujqe, blektorë që janë gati të punojnë, të organizohen, të angazhohen, ti nështrohen, pse jo, edhe këtyre kërkesave që ka qeveria për bashkimin e më shumë tokave për të marë subvencionet. Këta nuk e shohin, nuk i dëgjojnë. Unë e kam folur disa herë dhe e kam shkruajtur që duhet një pak kombëtar për bujqësinë. Kush duhet jetë pjesë e këtij pakti? Mundësisht duhet jenë të gjithë specialistët e Shqipërisë brenda vendit dhe kemi ekselenca të jashtëzakonshme nga Amerika, Australia, deri në Kanada, në Gjermani, si e drejtojnë departamente të fuqishme të shkencës tokës, shkencës bujqësisë, hortikulturës, se kështu me radhë, pra duhet mblidhen këto njerëz dhe të ndalohemi se po shkojmë drejt shkatrimit përfundimtar të bujqësisë, sepse ka edhe një problematik tjetër. Bujqësia është një mekanizëm që vjet në lëvizje me vështirësi dhe është e vështirë të rikuperohen humbjet. Ja për shembull, të marrim një shembull konkret edhe për shikuesit tuaj. Në qoftë se një fermer, një blektor, heq, shet një tuf me dele, apo heq një tuf me lop, për 10 lop, 20 lop, për kështu me radhë, është shumë e vështirë që ky të zëvendësohet nga një person tjetër, sepse s'ka të rinj që dëshirojnë të punojnë me blektorin. Por nga ana tjetër, edhe po t'ja fillojnë një nga viti 0, nga ky vit, duhet 10 vjet, 15 vjet apo 20 vjet që të krijojnë eksperiencë dhe të rrisin numrin e krerëve, sepse pastaj ka edhe probleme tjetër. Mbështetja nga bankat në bujqësi është jashtëzakonisht e vogël, është rreth 1%, sepse bujqësia nuk ka kolateral. S'ka kolateral, ka risk të lartë, s'ka toka është pa dokumentacionin, pa hipotekë, pra një thërsi hallkash që duhet të afrontohen të gjitha së bashku. Pra folëm për një moment që është momenti i financimit. Flasim për momentin e dytë. Ne s'kemi specialist bujqësit. Në Universitetin Bujqësor, në degën e hortikulturës këtë vit, vjet ishte mbyllur fare, si vjet kanë fillu shkollën vetëm 8 veta. Pra vjet është pozitive, por gjithashtu është gënjeshtër. Hortikultura është kultivimi i perimeve, i serave, i pemëve frutore, ulirit, pra gjithë si thuash pjesa reale e bujqësisë shqiptare. Profesor, do të thotë kjo që ne po qytetërohemi, na pëlqen më shumë qyteti, asfalti, sesa bujqësia dhe blektoria, apo thjesht jemi dorëzuar një herë për gjithmonë që aty nuk ka jep, nuk ka të ardhura, ka vetëm vuajtje dhe kaq? Dëgjoj, sektori bujqësisë nuk është sektori i lehtë, është sektori i vështirë. Prandaj edhe në fondet e bashkimit europian, rreth 40%, 36 deri në 40% e gjithë fondeve të bashkimit europian shkojnë pikrisht te bujqësia. Sepse ka ndryshuar edhe koncepti, nuk është më tash bujqësia tradicionale vetëm prodhim kuintalesh apo krerësh apo litra çumshit. Bujqësia është një lloj rrujtje e mjedisit. Pra është vendosjen e këtyre njerëzve këto zona less favorited area, të cilat duhet të mirë mbahen ato, duhet të kenë njerëz aty, duhet të ruaj mjedisin, biodiversitetin, bimësin, pavarësisht se rendimenti mund mos jetë tash i lartë, specjet autoktone, duhet pasuruar toka, duhet të qëndrojnë njerëzit aty për agroturizëm, për gjithë aspektet e një shoqërie. Pra, në një farë mase duhet të zhbatohen politika agrare të cilat janë në përputhje me aki komunitarë. Ato i kanë avancuar këto terma.
E drejt. Kështu që ne çdo të shpikum rrotën, e than shumë thjesht. Ne duhet të zbatojmë, të aplikojmë ato që të tjerët kanë bërë përpara nesh. Ose ta themi akoma edhe më thjesht. Ne duhet zbatojmë ato politika që zbaton Kosova. Duket një shtet shumë i ri, 16 vjeç shtet, është jep rreth 180 euro për lop, ku ne japim vetëm 10.000 lek. Jep 30 euro për çdo kok, dhi dhe dele, ku ne japim 1200 lek. Pra ajo shpreha ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, ta zaventsojmë, ta bëjmë Shqipërinë si Kosova. Duket, ajo ishte një moto e demokratëve dhe po, nuk aplikohet për socialistë. Ta bëjmë Shqipërinë si Kosova. Do ishim të fillojmë me hapin më të vogël, por një ndër zërat e majorancës së sot, me sigurisht është zoti Braçe, e mburri me një hon të madhe. Pse jo, ndoshta mund të ma thoni ju që ishte gëzim i madh heqjen e TVSH-s për importin e mëshjerrave. A ndikon kjo pozitivisht tek blektorët sot? Dëgjoj, një pjesë e deputetëve të partisë në pushtet nuk kanë nevojë të flasin fjalë. Ato duhet veprojnë. Ai për shkak ka qenë zëvendës kryeministri i Shqipërisë. Fjalët i them unë që jam një pedagog i një universiteti. Që ai duhet ju dëgjoj. Po, ndërsa vendimmarrësit duhet marrin vendime. Pra, dhe nëse flasin vetëm për mështjerat, pse mos flasim se janë vendosur? Është një segment shumë i shkurtër, shumë i vogël, shumë i papërfillshëm në peshën e madhe që ka bujësia shqiptare. Pse mos flasim se është vendosur 10% TVSH mbi produktet inputet bujësore që vinë nga jashtë shtetit, ku ishte zero deri në 2021-shin. Pra plerat, helmet, e ka denoncuar, por ka thënë që është një monopol i cili po e shfrytëzon këtë. Edhe një herë, metodikën se si e ruan zbatimin e licitacionit është qeveria, janë organizmat e saj që duhet ta zbatojnë timër masa. Tjetër aspekt, në aspektin makro që mund ta mbështesin deputetët. Ju po thoni që duhet bërë klima e favorshme në mënyrë të tillë që sa më shumë elementi afrohen blektorisë dhe bujqësisë të investojnë për të, por të kenë edhe subvencione pastaj nga ana e shtetit që janë të folme për një aspekt që ishte aspekti i financimit, folme për aspektin e dytë, aspektin e specialistëve, folim për aspektin e tretë, që është aspekti i politikave fiskale. Pra, ne kemi 20% të vëshës që paguen për produktet bujësore edhe ushqimore në Shqipëri, që nuk është nësë një vend të Europës. Gjithë shtetet e tjera kanë të 5-6% të vëshë. Por përvec kësaj, ne kishim një rimbursim dhe në 2021 me 6% të vëshës për produktin u hoqë. Pra, kur hoqë këtë 6%, Braçe me kolegët ti, thanë do të kompensohet të skema në mbështetëse. Po e dini sa shumë ai 6% është rreth 50-60 dhe 70 milion euro. Pra, këto 50-60-70 milion euro nuk e erdhe, nuk ju lanë si subvencione bujku dhe fermerë shqiptarë. Por përkundër si vjetë, është vetëm 3.3 milion euro, ose duke hequr pjesën e skemës falë për naftës falë për bujësin, jemi rreth 45% më pak subvencionë se sa në vitin 2023. Pra këto janë shifrat reale. Hajde të bëjmë politik për mështjerat, për mështjerat, apo për se i shofë që bëjmë një politik edhe për ato bletet e pjalmosit, po është një aspekt shumë i vogël që nuk qënë pesh në... Që nuk është në interesin e përgjithshëm. Jo, më është në interesin e një grupi, po nuk qënë pesh në tërësi në ekonominë bujësore shqiptare. A mund të listojmë ne disa pika lehtësuese, por edhe pse jo të suksesshme, që i marrim nga shtetet e tjera që duhet pa tjetër të aplikohen në këtë vend, me shpresën se njëri nga qeveritarët e dëgjon dhe mendon që jemi vërtet në pikën kritike? Po, duhet, si pas mendimit tim shumë modest, duhet të rritet subvencionimi ose mbështetja për bujqësin nga 1.8-1.9 në 3.5% të bugjetit të shtetit. Duhet të përmirësohen rëndësisht skemat mbështetëse për fermerin, duke i rritur ato në njësi, por duke i kombinuar ato edhe me skemat mbështetëse për njësit prodhimit. Këtu flasim... Pra, në qofë se ti do japish një sasi për kokë, për kërë bakti, lopa apo dele, ti mund të kombinosh këtë edhe me një skem tjetër që mbështetë dorëzimin e qumshit me faturë të timore. Pra, për çdo litër qumsht të dorëzuar me faturë të timore,
në mënyrë automatike mbi bazën e database-it që ka drejtoria e tatimeve, ti mund ta kompensosh ose mund ta mbështesësh fermerin automatikisht pa asnjë kosto shtesë, vetëm në mënyrë automatike siç bëhet rimbursimi të VSH-s kështu më radh. Ky është momenti i tjetër. Momenti i tretë është që duhet barazohet të VSH-ja e produkte bujqësore në shitje dhe në blerje. Sepse ç'a ndodh sot? Ndodh që një grumbulluesi çumshit të perimeve e merr prodhimin tek fermeri, po nuk i njihet kompensimi i të VSH-s. Ço do thotë nuk i njihet? Pra ideja është nëse e merr te një fermer, nuk i kthehet 20% mbrapsht të VSH-s që e ka marrë nga një fermer në Lushnjë apo në Lezhë apo në Shkodër. Nëse çumshin e merr në Serbi, aty i kompensohet ose i kthehet mbrapsht automatikisht 20% të VSH-s. Që në këtë moment ai nuk është i interesuar që të blejë tek fermeri apo tek blegtori shqiptar, po e merr në telefon. Kjo vjen për shkak se fermeri ynë nuk është i pajisur me NIPT. Kjo apo... është një lloj politike e zbatuar, ka qenë një rimbursim me 6% të VSH-s ku merr, u hoq pra ata që po thoja, u çik më sipër, u hoq ky 6% dhe u bë 0 në blerë dhe 20% në shitje. Pra ky është një mas tjetër. Një mas tjetër që duhet urgjentisht të vihet në funksionim është automatizimi dhe mekanizimi i bujqësisë shqiptare. Pra ne jemi në nivele më të ulta në rajon dhe në Europë për sa i përket mekanizimit. Kemi afërsisht rreth 13.000 traktor për 350.000 fermer. Dhe e vetmja mënyrë për ta zëvendësuar krahun e punës që po ikën që nuk po gjinden, është pikërisht për t'i zëvendësuar njerëzit me makina në çose mund themi, që nga lëvizja e çartiste. A është kjo e lehtë për një fermer, për një bujk sot që të përballoj kostot e këtyre makinerive? Po ka forma që mund të gjinden. Që të bashkohen në bashkëpunime? Pa tjetër, që të bashkohen fermeret, që të subvencionohet norma interesit të bankave, që të jepen makineri bujqësore për grupimin e fermerve e tjerë. Edhe diçka të flasë për, sepse po bëjë një propagandë e madhe, sepse shpeshherë propaganda mund të ecin në fushat e tjera, po në bujqësi e shumë konkretë dhe propaganda nuk ecin. Sepse në fund të vitit të dalin këto shifrat skandaloze ku është reduktuar ekonomia bujqësore me minus 0.68%. Pra, bashkimi i fermerve në skema të mbështetës si vetëm thuhet që do bashkohen 4 apo 7 fermer apo më shumë dhe stimuli për të bashkuar këto është ne do japim ato që e përcakton vendimi i Këshillit të Ministrave. Që do thot asgjë. Pra praktikisht ju jep ato që jep edhe një individit i vetëm. Nuk stimulon që gjithnjë më shumë fermerë të bashkohen dhe prodhojnë bashkërisht. Nuk është një mekanizëm i fuqishëm që i bën ato të tërheqës për të bashkuar. Tjetër problematik që ka kjo skem, nuk ka një bazë legale. Thuhet do bëhet një kontratë midis 4 vetave apo 7 vetave e pa notarizuar. Pra që s'ka asnjë vlerë në fund të fundit. Jo, ideja është ky grup i përkohshëm që mund bëhet pikërisht për të marrë këtë subvencionën këtë vit, po nuk krijon një vazhdueshmëri në bashkimin e tyre, sepse ky është qëllimi, se qëllimi të bashkohen 4 veta dhe të marrin 5 lek. Qëllimi është që si pasojë e problematikave që kanë pas kooperativat, korrelacionit negativ që kanë pasur ato në sistemin komunist, ti thuash njerëzve që bashkohen ju, krijoni diçka. Ne do ju mbështesim me një mekanik bujqësore, me një normën interesit, me fara apo fidan cilësor, me ka shumë mënyra që mund, me sigurimin e prodhimit të tyre për një periudhë kohët në raste fatkesive, pra ka shumë mënyra që mund vijë në përdurim, dhe ato ta ndjejnë, të jenë të interesuar për të bashkuar në vitet e para, dhe e sa të konsolidohen, pas ta i kanë mundësi që ta vazhdojnë vetë që të është këtë bashkimin të tyre. Po bashkimi këshu me frymën e shenjtë nuk mund të bëhet. Drejt. Profesor, po shkojmë në drejt zhdukjes së bujqësisë në vend dhe blegtorisë? Dëgjoj, është një... Doshta është herët... E kam thënë edhe herë të tjera... Projekcioni mund të ashoj këtë gjë. E kam thënë edhe herë të tjera, qeveria shqiptare mund të marrën edhe vendime shumë drastike. Mund të thonë që neve nuk na intereson atë shumë zhvillimi i bujqësisë, por na intereson turizmi. Turizmi. Dhe turizmi në fund fundit do të furnizohet sepse
do të furnizohet me prodhime që vijnë nga jashtëtet, sepse kanë cilësi, kanë shumë lloj shmëri, kanë pavarësisht se cilësia është e diskutueshme. Prandaj që mos hym më shumë. Po ky vendimarrje duhet është vendimarrje e jashtëzakonshme, sepse në bujqësi jetojnë 40% e shqiptarëve. Përveç 40% shqiptarëve që janë të lidhur direkt me bujqësinë, është një pjesë shumë e madhe që janë të lidhur me industrinë argopërpunuese, që janë direkt të lidhur me. Pastaj jemi të gjithë ne konsumatorët, të cilët në farë mënyrë gjithë benesara jonë është e lidhur pikërisht me këtë cilësinë e këtyre produkteve, me të përditshmen tonë. Pra, problematika është shumë e madhe dhe duhet të merren vendime të mëdha. Unë e thash, duhet një si thosh, konvent kombëtare për bujqësinë, por në radhë parë qeveria, ato që drejtojnë këtë vend, duhet ta marrin. Ne kemi vetëm fjalën për ta thënë, por situata është, më them, dramatike. Situata është dramatike jo vetëm në anën e bujqve dhe fermerve, por është edhe ajo që të cekët ju, edhe në anën tonë, ne nuk jemi të sigur për ato që hamë. Na vinë gjithmonë produkte të bukura në pamje, por nuk e dim çfarë ka brënda. Sa të sigur të jemi ne në gjërat që blejmë sot në tre? Dëgjo, është shumë rëndësishme të ndajmë dy gjëra. Është rëndësishme të themi që prodhimet shqiptare janë shumë të mira. Bujqit, fermeret, blegtohet, prodhojnë me cilësi shumë të mira. Ky prodhim i tyre duhet të garantohet, duhet të analizohet dhe duhet të kontrollohet nga institucionet që janë përgjegjës për sigurinë ushqimore. Pra, në vetvete, vetë fermeri apo bujku apo njeriu është i prirur për të abuzuar, por do të jenë institucione shtetërore që do ta kontrollojnë. Dhe për të ardhur, realiteti është ky. Ne nuk kemi kapacitete laboratorike dhe njerëzore për të siguruar ose për të garantuar këtë siguri ushqimor. Besoj se e keni parë në media, qarkulloi një mis që vinte nga Brazili, shkonte në Kosovë dhe rikthehej dhe furnizoheshin gjitha lokalet, restorantat apo konsumatorët shqiptar. Pra në radhë parë duhet forcim kapacitetes njerëzore, pra nuk mundet që po diskutonin mram për problematikën që kanë plehrat kimike. Kishin dalë nga 13 analiza, 11 analiza kishin dalë me probleme, pra plehrat kimike që hedhen tokës kishin nivel më të ulët të lëndës aktive. Pra thënë me thjesht ishin jo efektiv, pra ishte sikur t'ju hedhëshe gjysmë për gjysmë lëndën aktive. Dhe të ftuarit nga Ministria e Bujqësisë nuk merrnë vesh fare. Pra ato dukeshin sikur ishin ca vëzhgues dhe jo persona përgjegjës që duhet garantojnë sigurinë e shqimore, sigurinë e produkteve plehruese e kështu me radhë. Pra duhen kapacitete njerëzore, mos hiqen nga puna njerëzit më të aftë, ato njerëzit që e kanë bërë sigurinë e shqimore, duhen laboratore, pra ka lënd sinxhyruesit si aditive që nuk kryen analizat në Shqipëri. Për shembull, e pat skandalin që ndodhi para pak kohësh, që djathi bebe u analizu në Itali dhe qumshti u analizu në Itali. Niveli i vajit të palmes u analizu në Maqedoni, pra ideja e që ne nuk kemi kapacitete laboratorike për të garantuar sigurinë ushqimore. Pra problemet janë shumë të mëlla, por duan afrontuar, sepse qa po bëjmë ne? Duke si kur gjdo vit delet me një parullë, si vjetë është kooperimi, bashkimi, vitin tjetër, ishte diçka tjetër, si vjetë po flitë të përbim medicinale, që është një skem që ka qenë para 10-12 vitesh, dhe thot kemi bërë i si bimet medicinale, po kjo po e zvarrit, po e qënë gjithmonë edhe më poshtë, prodhimin bujësor, numrin e bakteve, dhe krahun e punës që nuk ka asnjë interes që të angazhohet me bujqësinë. Se ka dhe problem, një bujk me eksperiencën e tij dhe me aftësitë e tij mund të punojë shumë mirë në Greqi, në Itali, në Francë, gjithë Europa është uritur për. Jo, po aq më tepër në këtë vend ku industria e turizmit merr
më shumë kredite, ai më mirë të punoj kamarier sesa të rritë të gjithë arë, gjithë ditën arë. Për aspekte tjera, do ta lidhim ne për përgatitjen ose thuhet se do vinë 14 milion turistë këtë vit, do ta lidhim këtë edhe me turizmin gastronomik, do ta lidhim këtë edhe me produktet e origjinës, me produktet tradicionale të origjinës. Është një shqetësim që ngritëm edhe me ekspertin e turizmit pak më herët në lidhje me këtë çështje. Patjetër, pra, kemi vërejt mungesë e pjatave shqiptare. Kemi kultura, kemi bim, kemi varietete, kumbullën tropojane, kemi rrushin kalmet, kemi ullirin e berate, pa kemi vera tradicionale, sheshi zi, sheshi bardhë, kështu më radhë, që i turisti kur të vinë, mos vinë vetëm me pa natyren, po të vinë edhe të konsumojnë një produkt tipik shqiptar. Pastaj këto është një kategori tjetër, po duke si ku flasin për shumë luks, që këto certifikohen dhe bëhen si patenta ndërkombëtare, produktet e mbrojtur të origjinës, specialitetet tradicionale të mbrojtura, pra dhe bëhen si thuash ato armët me të cilat ne pastaj luftojmë ose tërheqim turizmin. Profesor, shumë faleminderit që ishit sot. Ishte një tjetër kampanë alarmi që uroj gjithmonë e them këtë të bjerë në veshët e duhur dhe të kuptojnë që nuk ka prek vetëm neve, por edhe ata që drejtojnë. Televizioni juaj, ne kemi vetëm fjalën. Fjalën për ta thënë me dashuri dhe me dhimbje, por nga herë ka edhe pasoja, por kjo është, unë kam 30 vjetë që merën me fushën e bujësis dhe me dhem kjo fushë. Uroj mos të duhen 30 vjetë të tjera dhe unë duhet të them shqetësimet me qëllimin e mirë për t'i përmirësuar. Pa tjetër. Faleminderit edhe një. Ishe këtasi. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balluku, inspektoi masat e marra në Shëngjin në kuadër të aktit normativ për ndalimin e derdhjes ujërave të zeza në detet dhe liqene. Sipas saj, synimi i qeverisë është arrit 95% pas tërtia e ujërave larës nga 67% që është aktualisht. Fokusion vazhdon të qëndroj te ulësira perëndimore, duke qenë se është ajo pjesë që mban le të themi volumin më të madh të turistëve, pra nga Shkodra dhe deri në Saran. Por nga ana tjetër duhet pasur parasysh që tashmë turizmi është prapur gjithande dhe po Gradeci ka qenë në fokusin ton, apo jo, kemi pasur edhe kryetarin e bashkisë po Gradecit edhe gjithnjësitë turistike të po Gradecit vendosura rreth liçenit të Orit. Është bërë një punë bindëse, dhe të thoja, me gjithë grupet e interesit, pasi është në të mirën e tyre. Dhe të thënë diçka që nga Agjencia Europiane e Mjedisit për trajtimin e ujrave larës, ne jemi konsideruar një vënd me 67.5, le temi ujra të nivelit të shkëlqyre. Në ndërkohë që synimi i qeverisë shqiptare është të arrim në 95% me një kriter të shkëlqyre. Kështu që gjithë kjo punë ka nisur para këtij sezoni. Ne mendojmë që tashmë hotelierët janë të qartë që kjo nuk është një kërkesë e pabazuar, kjo është një kërkesë domosdoshme pasi para trajtimit ta shohim kështu të ujrave, sigurisht brigjet ku janë vendosur këto njësi hotelerie do të qëndrojnë të pastra dhe për të thënë të drejtën një nga kërkesat që kanë gjithë tur operatorët ndaj Ministrisë Mjedisit është të marrin raportin e fundit për sa i përket pastërtisë të ujrave larës. Rithemelimi i vijoj turin e takimeve në bazë në kuadër të bashkimit të dy grupimeve të Partisë Demokratike. Nga Berati, Gazmet Bardhi u shpreh se Partia Demokratike do të jetë një alternativë fituese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërsa Flamur Noka akuzoi drejtësinë se i ka shpallur luftë opozitës. Rithemelimi akuzoi drejtësinë se i ka shpallur luftë opozitës e jo krimit organizuar e korrupsionit. Gjatë një takimi me anëtarësinë në Berat, sekretari i përgjithshëm Flamur Noka u shpreh se në Shqipëri mbi zotëron pa ndëshkueshmëria. Shqipëria thuhet qartësisht që nuk ka drejtësi dhe pa ndëshkueshmëria është ulur këmbëkryqi në këtë vend. Dhe ndaj po themi se drejtësia është sot bashkëautore me qeverinë për të vrarë shpresën e shqiptarëve. Sepse drejtësia, siç e tha dhe kolegu Gjekmakaj, nuk po bën punën e saj. Por i ka shpall luft jo korrupsionit, jo krimit, i ka shpall luft opozitës. Kryetari grupit parlamentar të PD-s, Gazmend Bardhi, i përqendroi akuzën ndaj qeverisë duke u shprehur se PD
do të jetë një alternative fort në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Më shumë se sa ne, keqeverisjen e ti, e ndjeni ju në kurriz çdo ditë me përndjekjen politike që i bëhet popullit opozitar. Takimi në Verat ishte në vim të turit të bashkimit të PD-s në bazë. Serbia mund të shpallet një komb genocidal për shkak të shkeljeve, por edhe ndërhyrjes së saj në Srebrenicë. Këtë të paktën tregojnë edhe faktet, por presidenti Aleksandar Vučić pretendon se ka nisur një luftë për të ndalur rezolutën që do të miratohet në asamblenë e përgjithshme të OKB-s. Ai njoftoi se ka plan të bisedojë me 50 lider të ndryshëm për këtë çështje. Serbia ka nisur një ofensiv diplomatike për të ndaluar një rezolut në kombet e bashkuara që do të shpalta atë një komb genocidal. Për këtë, presidenti Aleksandar Vučić ka njoftuar se synon që në pak ditë të bisedoj me lideret e 50 vendeve, por që në fakt shumica prej tyre janë shtetet të varfra të Afrikës. Është jashtëzakonisht e rëndësishme të fitosh Egjiptin si një vend që ka një ndikim të madh, deklaron Vučić. Presidenti serb bëri me dije gjithashtu se bashkë me ekipin shtetëror do të udhëtojnë për në New York për të ndaluar rezolutën e asamblenë e përgjithshme të OKB-s, dokumenti i cili kërkon që 11 korriku të jetë dita ndërkombëtare për kujtimin të gjenocidit në Srebrenicë, dënimin e të gjithë atyre që mohojnë gjenocidin dhe përfshirjen e kësaj teme në tekstet shkollore, është përpiluar nga Gjermania dhe Ruanda. Raportohet se jo zyrtarisht për miratimin e rezolutës janë angazhuar Britania, Shtetet e Bashkuara, Turqia, Shqipëria, Franca dhe shumë shtete të tjera me shumicë muslimane. Rezoluta mund të hidhet për votim në asamblenë e përgjithshme të OKB-s në fund të këtij muaji. Për miratimin e saj nevojitet një shumicë e thjeshtë. Rezoluta në fjalë nuk është e natyrës detyruese, por ka një peshë të madhe politike dhe me gjasë do t'i vendosë emërtimin Serbisë një komb gjenocidal. Kosova është bërë pjesë e hartës gjeologjike europiane, njësoj si kurse vendet e tjera. Këtë të paktën e pohojnë edhe faktet si pas të cilave Kosova duhet të kuptojë që tani e tutje që është pjesë e një harte që përkufizon të gjithë territorin e saj dhe kufirin e saj njësoj si kurse vendet e tjera. Këtë njofton Ministrja e Ekonomisë Artane Rizvanolli, si pas saj, pas një angazhimi intensiv nga Shërbimi Gjeologjik i Kosovës, vendi tashmë është paraqitur në hartë me kufinjtë plotë e pa fusnotë, si dhe trajtohet njësoj si kurse të 37 vendet evropiane pjesë të Shërbimit Gjeologjik Evropian. Bëhet fjalë për pranimin si shtet me kufi të përcaktuar qartë në infrastrukturën evropiane të të dhënave gjeologjike të Eurojay Service. Si pas një përcaktimit të website-it, kjo është një platformë që siguron qasje në grupet e të dhënave gjeologjike pan-europiane dhe kombëtare. Nga qeveria e Kosovës akuzojnë Serbinë se po shkel marrëveshjen e normalizimit dhe po e bën të pamundur zbatimin e saj me lobim kundër antarësimit në Këshillin e Evropës. Jeton Zulfaj, këshilltari i kryeministrit Kurti, e konsideron të dështuar ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian Lajçak, pasi nuk ka mbajtur dialog të balancuar. Qeveria e Kosovës akuzon Serbinë për shkelje të marrëveshjes së normalizimit dhe aneksit të zbatimit. Jeton Zulfaj, këshilltar politik i kryeministrit Albin Kurti, thot për Kosova Press se lobimi agresiv i Beogradit zyrtar kundër pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe letra e Brnabić drejtuar Brukselit e pamundsojnë implementimin e UIDIS. Serbia është distancuar nga marrëveshja dhe ka dërguar letër në Bashkimin Evropian tek veprimi jashtëm i Bashkimit Evropian, që është zyra e zotrit Borrell, ku thot që marrëveshja nuk është e obligueshme ligjërisht për Serbinë dhe e pranueshme në tërsinë e saj. Ai shpjegon dhe letrën e krerëve institucional dërguar Këshillit të Evropës, ku konfirmohet gatishmëria e Kosovës për zbatimin e plot të marrëveshjes së Brukselit, përfshirë formimin e asociacionit. Nuk ka në gjë të rinë këtë drejtim. Dhe aty ne jemi të zëtuar që të zbatojmë pi bazën e kushtetutës edhe në letrës e që keni parë në brenda kompetencave të qeverisë e në përputhje me kushtetutën. Këshilltari kryeministrit Kurti e konsideroi të dështuar ndërmjetësuesin e BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, duke theksuar se shpesh Kosova ka patur mospajtime me të nga qasja e pabarazisë mes palëve. Marrëveshjen që e kemi arrit është mundësi e humbur që nuk kanë arrit
ta sjellin Serbinë për ta nënshkruar. Zulfaj foli edhe për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare brenda këtij viti. Sigurisht që mund të ulemi të bisedojmë kur ta shpërbëjmë parlamentin dhe të shkojmë në zgjedhje. Zulfaj nënvizoj me thjera se mbështetja qytetarve në Kosovë për kryeministrin Kurti mbetet në nivelin e zgjedhjeve të fundit. Raportimet se ndërkombëtarët duan që të ketë lëvizje drejt themelimit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe para se Kosova të antarësohet në Këshillin e Evropës janë shtuar pas një takimi që ambasadorët patën me krerët e shtetit. Opozita thotë se nuk do të habiteshi nga Kurti, por për ta janë të papranueshme kompromiset në dëm të shtetit. Gjatë takimit të krerëve të shtetit me ambasadorët e vendeve të Quintit dhe shefin e zyrës së Bashkimit Evropian, u raportua se përfaqësuesit ndërkombëtar i kanë kërkuar udhëheqësve që draft statuti i asociacionit i propozuar nga Bashkimi Evropian të dërgohet në gjykatë kushtetuese. Madje kjo mund të kushtëzohet me avancimin e aplikimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, dy votime larg finalizimit. Për lidhjen demokratike të Kosovës, Kurti tashmë ka bërë një kompromis, siç ishte rasti me tokat e manastirit të Deçanit, dhe nuk do të habiteshin nëse bën hapa drejt themelimit të asociacionit. Dhe mendoj që edhe kjo pikë do të kaloj shumë shpejt nga Albi Kurti, sepse vetëm me ka pranuar tashmë do ta implementoj. Të shkojë në gjykatë kushtetuese, sepse dhe sipas fjalimeve të tij që thotë, herë ka dërguar në gjykatë kushtetuese, herë ka më bënë asociacion tjetër, ka më dërguar një draft tjetër, ne jemi ka kuptojmë asgjë, sepse dita ditës pindron edhe fjalë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës paralajmëron kryeministrin se kompromiset në dëm të shtetit janë të papranueshme. Dhe mund të them që nuk guxon që të bëjnë kompromis në vend me dëm të vendit dhe lirshëm mund ta quajmë që nëse e bën këtë atëherë zoti Kurti duhet ta ngrisë flamurin e bardhë dhe të shkojë në shtëpi. Edhe i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar kishte thënë se Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe është kusht për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, por kjo ishte hedhur poshtë nga autoritetet në Prishtinë. Prezidenti francez Emmanuel Macron i ka dhënë një mesazh të qartë homologut serb Aleksandar Vučić përpara se ta presë atë në Paris të hënën. Emmanuel Macron do të pohojë me këtë rast lidhjen e tij dhe mbështetjen e plot për integrimin evropian të Serbisë dhe se normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën është pjesë integrale e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian, thuhet në deklaratën e lëshuar nga Pallati Presidencial francez. Media Le Figaro shkruan se takimi mes Macron dhe Vučić në Pallatin Elysee nis prej orës 8 të mbrëmjes dhe më pas do të ketë një deklaratë të përbashkët për mediat e ndjekur nga një darkë mes tyre. Gazeta franceze thekson se palët do të diskutojnë mbi integrimin evropian të Serbisë dhe marrëdhëniet mes Beogradit dhe Prishtinës. Të dy presidentët do të diskutojnë gjithashtu forcimin e bashkëpunimit dy palësh në fushat e mbrojtjes, energjisë, inovacionit dhe inteligjencës artificiale, njoftohet nga Pallati Elysee. Kosova bën mirë që po shton kapacitetet e mbrojtjes, por nuk duhet i friksohet kërcënimeve të Aleksandar Vučić. Kështu tha për A2 ish ministri i mbrojtjes Rustem Berisha, i cili e vuri theksin edhe te garancia që vjen nga aleatët ndërkombëtar. Vendimet e qeverisë së Kosovës për të shtuar kapacitetet mbrojtëse ish ministri i mbrojtjes Rustem Berisha e cilëson një lajm të mirë. Në një prononcim për A2 CNN, ai tha se në këtë mënyrë institucionet e Kosovës shëndrojnë në garantues të sigurisë së vendit. Sfidat e sigurisë, jo vetëm tek ne, por në përgjithësi sfidat globale janë rritje sipër dhe janë të paparashikueshme. Në gjithë këto ka dhe propaganda strategjike që bëhen prej disa fëqinjëve tonë, por e mira këtë kësaj që shteti jonë përforcohet, institucionet tona sigurisë çdo ditë më shumë përforcohen, edhe janë garantus i sigurisë në Kosovë, po ashtu kemi dhe alat tonë prania ndërkombëtare ka rolin e vetë. Por Berisha theksoj se askush nuk duhet të friksohet nga kërcënimet që bën Serbia. Duhet punojmë shumë, por nuk duhet të friksohem ose të bim prej propagandave strategjike të shteteve fqinë që i bojnë ndaj neve. Berisha ka shërbyer si ministri i mbrojtjes në qeverisjen e Ramush Haradinajt.
Irani ka këshilluar Shtetet e Bashkuara që të qëndrojnë larg nga Izraeli, ndërsa raportohet se është përgati për të kryer një sulm akmarrës për bombardimin e konsulatës në Siri. Amerika është e përgatitur për skenarin më të keq, thon dy zyrtarë të qeverisë Biden për CNN. Irani këshillon Shtetet e Bashkuara që të qëndrojnë larg nga Izraeli. Teherani paralajmëron se në këtë mënyrë Amerika nuk do të lëndohet. Kemi lajmëruar leadershipin e SBA-ve me një mesazh që të mos bjerë në kursin e ngritur nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, që mund të shkaktojë një luftë të drejtpërdrejtë mes Iranit dhe Amerikës, njofton zëvendës së shefi zyrës presidenciale iraniane Mohammad Jamshidi. Zyrtari nga Teherani zbulon dhe reagimin nga Washingtoni. Në kundërpërgjigje, Shtetet e Bashkuara kërkuan që Irani të mos shënjestrojë strukturat amerikane. Bëri të ditur Jamshidi, letra vjen pas sulmit të SHN-s ku Izraeli bombardoi konsulatën e Iranit në Damask të Siris, duke vrarë 7 anëtarë të gardës revolucionare, me syre dhe një komandant. Teherani akuzoi Washingtonin për përfshirje me anë të mbështetjes për Tel Avivin. Për këtë arsye, Shtetet e Bashkuara janë në alarm maksimal dhe po përgatiten për një sulm domethënës të Iranit javën që vjen kundër Izraelit. Kështu raporton CNN, duke cituar disa burime serioze në administratën Biden, të cilët besojnë se reagimi furishëm nga Teherani po konsiderohet i pashmangshëm. Një goditje drejtpërdrejt nga Izraeli nga Irani është një nga skenaret më të këqij për të cilin po përgatitet administrata Biden, pasi do të sillte një përshkallëzim të shpejtë të një situate tashmë të trazuar në lindjen e mesme. Si për ta përforcuar këtë frikë, Irani ka vendosur të gjitha forcët armatosura në gatishmëri të lartë pas marrjes së vendimit për kundërpërgjigje, raporton gazeta New York Times. Moherët si alejmëroj Izraelin për një sulm të mund shumë gjatorve në vijim, përmes një breshërie të madhe me raketa dhe dron nga Teherani. Për këtë arsye, qeveria Tel Avivit vendosi që të heqë plotësisht nga funksioni shërbimet GPS, hartën digitale të adresave dhe rrugëve, gjithashtu thirrje rezervistët e mbrojtjes ajrore dhe anuloi lejet për ushtarët. NATO ka dëbuar spionët rusë që vepronin në selin e saj qendrore në Bruxelles. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes palëve janë tepër të larta, ndërsa lufta në Ukrainë nuk ka të ndalur. NATO ka zbuluar dhe dëbuar persona të dyshuar si spionë të Rusisë në selin qendrore të saj në Bruxelles. Këtë e konfirmoi vetë sekretari i përgjithshëm i Aleancës Ushtarake Jens Stoltenberg, që për median gjermane Bild nënvizoi se personeli rus fshihej nën petkun diplomatik, por zhvillonte aktivitete të inteligjencës. Po vështirësojmë kushtet për ta bërë të pamundur depërtimin e spionëve rus apo aktiviteteve të palishme në vendet e NATO-s, tha Stoltenberg. Sa kaq, Norvegjia, pjesë e aleancës, nuk përjashton dërgimin e ushtarëve në Ukrainë. Por kjo qasje e mbështetur edhe nga Franca kundërshtohet me forcë nga kreu i NATO-s. Kjo vjen në një kohë kur tensionet mes aleancës ushtarake dhe Rusisë kanë arritur në një nivel konfrontimi, sipas asaj që konfirmoi Kremlini. Frikën për një zgjerim të luftës e shton edhe një raportim për një sulm me dron në një bazë ushtarake në Transnistri të Moldavisë, një rajon që kontrollohet nga separatistët filorus. Ndërkohë, Ministria Ruse e Mbrojtjes njoftoi se avionët luftues kanë zhvilluar një sulm në pozicionet e Ukrainës në jug, duke lëshuar bomba termobarike. Ushtria e Putinit ka zhvilluar edhe bombardime të tjera me shpërtime të dëgjuara në Kiev, Kharkiv, ku vran 6 persona dhe rajone të tjera. Ukraina është kundërpërgjigjur me një sulm raketor në rajonin rus të Belgorodit, duke dëmtuar 12 ndërtesa. Në shënjestër të Kievit përfundoi dhe rajoni tjetër, Rostov, ku raportohet shkatrimi disa objekteve që përdoreshin nga Moska për qëllime ushtarake. Donald Trump pretendon se presidenti amerikan Joe Biden ka marrë drogë përpara fjalimit për gjendjen e kombit në Kongres muajin e kaluar. Kandidati republikan u shpreh i habitur se si kreu i shtëpisë së bardhë e nisi adresimin e tij shumë i zjarrt me energji, por që ishte fikur shpejt në fund. Ka diçka që nuk shkon aty. Në fillim ishte më lart se sa një balon dhe më pas u shua shpejt. Kërkoj një debat për këtë ose të paktën të bëj një test për drogën, tha Trump gjatë një interviste në një radio amerikane. Ai tentoi të bënte një lidhje mes aludimit të tij me raportimin për gjetjen e një sasie kokaine brenda shtëpisë së bardhë korrikun e kaluar. Duke reaguar ndaj këtyre komenteve të Trump, një zëdhënës i fushatës së Biden tha për Forbes se ky ishte një tjetër shpërtim i çuditshëm nga kandidati republikan. Ai e konsideroi këtë një sjellje toksike prej humsi. Dhe ishte gjithçka që kishim përgatitur për ditarin e fundjavës, ju kujtoj se me të tjerë të ftuar, trajtojmë të tjera tema, sidomos
nesër prej orës 12. Informacionet tona e gjeni në çdo moment të ditës në faqen zyrtare a2cnn.com. Mos harroni edhe informimin zyrtar nëpërmjet edicioneve informative, sikurse është ajo orës 17 me kolegen Bruna Çifligu. Shikim të këndshëm dhe mirëpafshim nesër.